Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillahi rabbil alameen, wa abdalu salati wa tamu taslim, ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. E falenderojmë të madhin Zot, i qofshim ati falë me falenderimet dhe lavdrimet më të përzemër ta që i takojnë ati. Përshëndetim i pejgamberin ton, Muhammedin alayhi salam, mbi njerëzit e devotshëm dhe mbi njerëzit e mirë deri në kiamet. Allahu mallnushëm ka zbrit një sure të Kuranit famlart, e ku ka orientim dhe ku ka gjë më të bukur edhe më të mirë se sa Kurani famlart. Thot, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, lexo në emrin e Zotit tënd i cili krijoi njeriu për një gjaku të ngjizur. Lexo se Zoti yt është më bujari. I mësoi njeriu të shkruaj me pendë, i mësoi njeriu atë që ai nuk e dinte. Të janë, siç e dimë gjithë, pesa jetët e pare që i kanë zbrit Muhamedit alayhis salam, edhe Xhebraili ka vazhduar. Pra, këto janë pesa jetët e para që i kanë zbrit nga Xhebrail Emini, pejgamberit alayhis salam, shpellën Hira. Dhe pastaj është ndërpre kjo sure, po kjo vazhdon. Deri sa kanë vazhdu situatat, ka vazhdu jeta, ka vazhdu thirrja e pejgamberit Muhammed alayhis salam të poblit, edhe kur filloi thirrja islame, kishte njerëz që e besun, po ishin më pak, edhe njerëzit paria e Mekës nuk e besun, dhe njerëzit u dinkorin nga paria. Pastaj, bas një farë kohë, kur këshin kalu disa kohë, vjen Xhebrail Emini dhe plotëson këtë sure. Shumica e muslimanëve dhe muslimaneve zakonisht janë saktësu ke pjesa parë, ke pesa jetet, pra lexon emrin e Zotit tënd që krijoi çdo gjë. Po kjo sure po në të njëjtin standard, po në të njëjtin nivel, po në të njëjtat bukuri vazhdon. Dhe thot i koncept shumë të madh. Për shembull ne pyesim gjithë ne. Pse Zoti si ka dhënë risk filanit? Pse filani s'ka lek? Pse filanit si shkojnë gjërat mbar? Pse filani s'ka post? Pse se ka jetën stabilizuar? Në këtë sure, mas i vazhdonë Zotin, mbas pesa jetëve të pare, mbas një farë kohë, thotë, kella, innel insan, e la jetë gha rrahu së të gra. Ta njëriu, shumë e të pronë me zulume, kur e ndjen vetën se është bori pasur dhe i panevojshëm për askon. Kështu ka thonë i madhit Zot, me të vërtetë, thotë, njëriu, e të pronë me zulume, kur mendon se është i pavarur. Pra, mbas këtij ajeti, Zoti, kur dikujt nuk i jep është duke e rujt, mos bëj gjinaf. Se urtësitë e Kuranit janë të pafundme. Thot, po, njeriu e tepron me gjinafe, e tepron me zulume, kur e shikon që është i pavarur. Që o thot i pavarur? I ke gjëra në terezi, ka kalu një periudhë kohë, çdo gjë të shkon mbar, edhe ti i dite kur të vjen shejtani mallkum, një gjë thu, që duhet Zoti mu? Zot na fal, jo për besimtarin dhe besimtarin e mirë, po njerëzit që mashtrohen, që dhe, shlidhe ka Zoti mu me jetën ti, po unë çdo gjë e kam mbar, unë ja dal vetë, dhe arron që më qast, të pusho zemrë, si ja del as vetë, po bohesh për rahmet e për gjinaf. Kella, me të vërtetë thot, inel insan, ele jadga, njëriu do bëj shkatrime në tokë, kur e shef vetën që i ka gjithë gjërën në terezi. Tani, këtu ka dhe një urtësi tjetër. Qa janë sprovat në islam? Sprovat në islam, kur të vjen një sprov, një jetë, të lëkundin dhe të trëndisin nga kjo që ne po flasim.
se më qovë se çdo gjë po të shkon mirë, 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 hutohesh, dhe ke kohë shumë me bojë gjinafe, përveç atyre që janë musliman dhe muslimane me nivel. Ato është tjetër gjë, sepse ato gjithë botën, ka qenë profeti Sulejmani, ka pas gjithë botën dhe ishte besimtar dhe pejgamber shumë i devotshëm. Ne po flasim për njerëzit cilët nuk kanë ndërtim. Pra nga jërë, Zotë i jep disa sprova për të ta trondit pak atë qetësinë që të ka zënë dhe hutimin, që ti të tronditesh, pra është tërmet, jo tërmet i tokës, po tërmet i jetës tënë dhe individuale. Dhe njeriu fillon dhe reflekton, edhe kthehet ke i madhit Zotë. Në qovë se për një kotë saktuar, njeriu është duke u lënë i qetë, s'ke asnjë lloj gjëje, dhe të ka kapa e monotonia dhe thush çdo gjë e kam rregull, dhe në qovë se bësh nga këto që ne do të regojmë se ka dhe emër të përveçëm kjo ajet, atëhere njëriju e të pron tokë dhe bon gjinafe. Qa ndodhë? Ndodhë që ne gjithë jemi udhëtarë në këtë botë. Dhe ti nga që jeta të erdi në mënyrë tillë që se kujtove Zotin, zbore veprat mira, po çdo gjë e kishe shumë mirë dhe boje shumë gjinafe, ajeti që vje thotë, inna ila rabbike rujaa. Tha, e në të pronë njëri u kërëshe vetën të pavaru që i ka gjërat gjitha mirë, por thot, mos haroni i ditë do këthejni këtë zotë juj. Dhe në kohën që ti, apo unë, apo kushdo nga ne, ka bo shumë gjinafe, po nga që i ka pas gjërat shumë mirë, ka haru zotin e gjithësisë, dhe nuk ka bo veprat e mira që i kërkon ai, inna ila rabbike rujaa do thot, po i ditë do këthejesh kur të desësh këtë zotin, po s'ke municion me vete dhe s'ke pregatitje, dhe s'ke veprat mira edhe dënosh. Hasha lillah, nga jërë kur të vinë gjërat e kësaj bote njëra pas tjetërës të mira, dhe nuk e ke besut ma adhin zot ose je hutuar, nga që i ke gjërat dhe zdon të lëkun dhe shfare në to, bo është dhe armi ku fes. Këto ajet e kanë zbrit për Ebu Gjehlin. Ebu Gjehl, nga kuptimi i fjallës, dhe thot baba i ignorancës. Për para se të vinte Islami dhe pejgamberi Muhammed alayhi salam, i kam pas thonë Ebul Hakem, babai i mençurisë. Kur filloi duke vra, siç vrau Sumejen, nënën e Ammarit, edhe donte shpesh me vra pejgamberin, muslimanët i avun emrin nga Ebu Hakem, babai i mençurisë, i avun Ebu Jehel, babai i ignorancës. I kishte gjërat, kishte pushtetin e Mekës, kishte pasuri pafund, kishte fuqi. Ju dëgjoha i fjala ishte nga paria e madhe Mekës, ku gjithë fiset vinin qabe dhe e vizitonin dhe ishte i parë. Kjo nuk e bori që tu kthete ke i madhi Zot, po e bori mendje madhe dhe shkatrus në tokë kur i kishin arë gjitha këtë mira, deri sa filloj të vras, e deri sa qëllimin kërësor tjetës e kishte me vra Muhammed Mustafa a.s. E Zotja përmendin Kuran, jo me emërt përveçëm se kishte i vlerën me ynë këtë Kuran famlartë, po me cilësit, që i kishte Ebu Gjehli, edhe do të vazhdoj derin kja me t'i ken njerëzit. Po thot, njeri u fillon bën shkatrimen to, kur i ka gjitha gjërat në terezi, por mos haroni thot se i ditë do ktheheni ke Zoti juj, dhe në qofë se nuk ke më shumë të mira se sa të këshia, peshorja e drejt do të bëjt shkosh në zjarë gjenemi. Do të nabojt gjithve. Ska Islami, ska vit. Jo, po në vitin 2022 s'pej kuptoj mirë këto, po s'ndryshoj gjë kjo. Njerëzimi mund të marri anët e veta, dalgët e veta, botë kuptimet e veta, modernizmet e veta, ke Zoti nuk ndryshojnë gjë. Zoti ka të njëjtat standarde, të njëjtat kritere. Njeriu është midis veprës mirë dhe të keqe. Nëse veprat e mira do t'i kemi synim dhe janë më shumë se sa të këqija, do të shkojmë në xhenet. Nëse na kap mendje madhësia, shkatrimet në tokë, vrasjet, krimet, dhe harrojmë të mirën, ila rabbike rujaa, inna ila rabbike rujaa, i di sot, mos haro, si kur të vdesësh, do kthehesh ke i madhi Zot, që ti kthehemi asaj që thamë, kur ke stabilitet një, duhet të lexosh shumë, duhet ta kujtosh Zotin shumë se hutohesh, dhe avash avash, bosh me ndje madhë, mënyrë graduale, bosh shkatrimin tokë, mënyrë graduale, futesh në oqeanin e madhë të pasioneve dhe dveseve, që ato të mira që të erdhen, nuk të kthyjnë në të mira, po i ktheve në të këshia. Prandaj, dhe Zoti, dikujt e ndriçon me dituri, dikën tjetër duke i hap portat e mirësisë, po dikën tjetër duke e sprovu që ne mos të bim viktim
e Buxhehlit dhe ato që ndjekin atë. Qa bori, filloj të vras. Vrau nënën e Amarit, një nga besimtarët asaj kohë, vetëm se besoi në Islam. Në vend të ka godit me hesh dhe e kalon të vdekur aty. Pastaj, thot ajeti që vion, rejtë ledhi jenha abden i dha salla, a e shef thot, a e shikon e Muhammed, atë i cilin ndalon kur njeriu po falet, shkoi pejgamberi Muhammed a.s. për të falë në Kabe, në Mekë. Edhe ky, Ebu Xheli, baba i ignorancës, ishte në mezhlisin e Paris Kurejshve, Paris Mekës. Dhe profeti kishte i vend që vite u falte në Kabe në madhnushme. Ju falte të madhit Zot, aty kishte idhuj, po pejgamberi në Kabe ju falte të madhit Zot. Dhe Ebu Xheli tha, sot unë tha, ndaloj Muhammedin e godas me gurë në kokën e ti, edhe inshallah po vdes. Inshallah po e them unë, po u betun ato zotrat e Qabes, Pasha Latin dhe Uzzen, kanë qenë emrat atyre idhujve. Pra ndash zotrat tona i do vdes sot, edhe ju afru Muhammed e zhen sinceritetin e faljes. Ere ejte ledhi jenha abdan i dha salla e u emre bitakua, a e shefa te që me një madhësia, mirësit që i kanë ardhë, nuk e kanë dërguar në rrugën e drejtë dhe të mirë, po e kanë bërë me një madhë dhe shkatrus në tokë, ka fillu të vrasë, të bëj krime, dhe atë i cili po falet qof dhe pejgamber, thot do të vrasë, dhe atë i cili po falet don të ndaloj, dhe atë i cili thot thret në sinceritet dhe në devoshmëri, don të i bëj dëmë. Tani u ngret nga ulja që ishte me ato dhe shkoj afër pejgamberit Muhammed për ta godit, kur u afru, e pan njerëzit u këthy mbra pa këshu i të merum. Ato që ishte e pan që u këthy dhe kur e erdi edhi me ftyrë të kuqe. I than, këto që ishin aty, than, në form tjetër ike, pra ike si trim, unë sot e vras Muhammedin, apo e godas, apo e gjakos, apo fjallët e tuja ishin të mdhaja, unë ngrete si trim i madhi ike dhe po vjen një skuqër i friksum, tha shëndodhi, tha sa ju avrova për ta godit një zjarë mu paracit, po ta hilësha dhe i hapë, do mdiqte. Edhe u ktheva, qëfar të boja? Dhe kur e pysin Muhammed a.s. në shok dhe vetë qatë ndodhi, tha dhe i hapë ta kështë bërë e kështë djegi madhi zot. E rejtë ledhi jenë ha abdani dha salla, e u eme rëbit të kua, a e ke para te që e ka kapluën mëndi madhësia, mirë që po mërë të mira prej zotit, bohet kundërshtuar i islami dhe rrugët zotit, që di e madhe shumë. Kurse i musliman dhe i muslimane, që për ullet ke i madhi zot, si që i takon kryusit gjithësis, dhe e kupton, si ne duhet kuptojmë, ku është vendi kryesës, ku është vendi kryusit. Ku është pozicionin njëriut, ku është pozicionit madhi zot, mos i barazon këto, mos duket vetja zot, hasha lillah, ne jemi njerës, i madhi zot, falimderi shumë, shumë falimderi që nga ka po kryesë njërzore, kryesën më të lartë ti, po këtu, jo të dali ty e drejta, të të njaj vetja zot në tokë sa të luftosh dhe fene zotit, e të ndalosh njëri u në duke u falë, edhe kush ishe duke u falë, vetë pejgamberi Muhammed a.s. apo të ndalosh rrugën që po shpërndan dhe ajtë të devotshmërisë dhe sinceritetit, pra duhet të i pozicionoj mirë rolin e krijesës dhe të krijusit, njeriu dhe të zotit. Se në historinë botërore janë ngatru shumë këto. Faraoni për para ka thonë, unë jam zoti ju i më i lartë, pra njeriu i tha njerëzve, unë jam zoti ju i më i lartë, dhe ato i thamë, po tije, ka mashtrim më të madhë se kjo. Kur pushtetarët bohen si zot, kur pushtetarët, kur faraoni, ishte si gjithë njerëzit e tjerë, ishte pozicioni i hierarkisë që drejtohet atë vend, shkri kësaj me Zotin. A ishte si gjithë tjerët, hante, pinte, jetonte, vdisë, kaqë. Po i shtypi, i dhunoj, deri se tha, unë jam e në robë bukumël ala, unë jam Zotin ju i më i lartë, thamë po tje, hasha lillah. Asi kishte kriju faraoni, asja kështë dhuru me miliarda mirësi faraoni, ja kështë dhuru dhe i kështë kriju i madhi zot.
Dhe pejgamberi alayhis salam thot për Ebu Xhelin, kur vdiq pastaj tha Ebu Xheli ishte faraoni i këtij ummeti. Pra siç ishte faraoni me Musan, Ebu Xheli ka qenë faraoni kohës pejgamberit ton Muhammedit alayhis salam. Edhe u kthy friksum. Pra shkoi për ta godit pejgamberin Muhammed alayhis salam dhe u kthy friksum. Dhe prap nuk ktheu. Pse s'kthente në Islam kur shumë njerëz po kthehenin? Edhe nga ajo ulje që ishte me ato shumë prej atyre që i tha po shkoj ta vras Muhamedit, janë kthy, janë bën musliman. Në ligjeratën e xumas shkurtër që do mbaj sot është që la ilahe illallah. Feja islame zbohesh dot musliman me shoqëri. As zbohesh dot me gjenealogji. Zbohesh dot musliman me prejardhje. Çdo gjë mund bëhesh. Tifozi i një ekipi bëhesh se është baba po bëhem dhe unë. Veset i merr nga shoqëria, veset me shoqëri po i bëj dhe unë. Muslimane, muslimane, hasha lillah. Po s'desh i madhi Zot nuk bëhesh Zot musliman. Me pas gjithë shoqërinë, me pas bab pejgamber, me pas nuk bëhesh dot. Se ai i madhi i qofshin fal që u lart në qell. Po s'pa zemër që ti e donat e nuk të prena. Po të pa që zemra jote ka një mirësi, që don të njohë Zotin, me e pas babën dhe faraon të imetit islam, bo është musliman. I krimja, që do flasë nutbe, është djali i këti, që po flasë, përnda i lidhat e dyja. Është Ebu Xheli, dhe djali vetë një nga djemë të ka pas emrin i krime, o po musliman i mirë shumë. Është interesant shumë kjo punë. Pse i madhi Zot nuk mund bëhesh dot musliman apo muslimane sepse ke rrethin apo ke shoqërinë. Është çështje zemre dhe çështje udhëzimi prit madhit Zot. Kjo është taksative, nuk ndryshon kjo. Prandaj dhe historitë e Kuranit janë ka qenë bashortja e Nuhut, bashortja e pejgamberit Lut. Pejgamberi kanë qenë ato vdiqën qafire. Jo besimtar. Biles, Zot na fal, po u dashurun me veset e popullit tyre dhe ndoqën ato i harun pejgamberët. Po kishe babaj në Ibrahimit i cile i prodhon të idhujt me durët e veta dhe njerëzit adhurojshin idhujt. La ilaha illallah, Ibrahimi alayhis salam u bo babaj i pejgamberve. Nivel shumë i lartë. Pra nuk ka të bëj gjenealogjia, nuk ka të bëj familja, nuk ka të bëj shoqëria. Kto janë kur e ke zemrën e pastër, janë rrethana lehtësuese për të bërë musliman më shpejt, po qoftë se ke zemrën stafron i madh i Zot. Pejgamberi jon Muhamedi alayhis salam i thot Allahu në Kur'an: "O Muhammed, a do e shkatrosh veten tënde? A do e humbësh veten tënde? A do vdesësh ti për të shpërndarë këtë Islam se ato nuk besojnë?" Pejgamberi ka pas me merak shumë për ta shpërndarë Islamin. Deshe shkatroj vetën e vetë, dhe Allahu i thanë Kur'an: "O Muhammed, a do e shkatrosh ti vetën tënde? Pse ato nuk bëhen besimtar?" Se pejgamberi kishte dashurinë e madhe, natë ditë, 24 orë, ja ju e nëbi në arsën nga këshahidan ua mu beshiranu në dhirë, o ti pejgamber të kam dërgu, thot dëshmitar, për gëzuz dhe qërktuz dhe thirës dhe pishtar në drequs në rrugën time. Po kaq mi afton, pejgamberi e mori këte, duke e dit që është Zotë gjithësi sa i madhnushëmo, duke e dit gjenetin dhe gjenemin, duke e dit sa e shtrejnë të është islami, duke e dit qëfar mirësish ka islami, dhe shë shkatroj vetën me bo njërzimin musliman. Dhe Zotë i tha, ndalë, Muhammed, mos e shkatroj vetën, se sa do të përpiqesh ti, Zotë i shef zemrët. Inneke, lën të hdime në ahbeb, tha kur s'ka për të udhëzuaj që donë ti. Allahu madhnushëm, sëmgjusi gjithësis, do udhëzoj atë që aje shef që e meriton. Dhe Ebu Xheli nuk e kishte riskun, s'kishte zemër për Islam, Zoti nuk i udhëzon zullum qartë. Dhe e ka përshkryt në jetë e më poshme, që do dënohet në botën tjetë. Ebu Xheli do dënohet në botën tjetër. Ebu Xheli ishte faraon i këtij ummeti. Kishte ideal, quhej i krime Ebu Xhelin. I krimja, djali i Ebu Xhelit. Në udhve, do shohim që ai ishte tjetër nga babai. Ishte me babain shumë kohë.
Kur ndroi jetë babai vet, ai pastaj pa pasqyrën madhështore të Islamit. Që kjo na hap neve një dimension tjetër që asnjë s'duhet ta paraqitojmë se bëhet as bëhet, nuk e dim ne. Kur u boi krimja musliman, djali faraonit të ummetit Islam gjithë mund bëhen mas atij. Po inshallah e transmetojmë edhe e shpjegojmë në hutbe Zoti ju shpërbleft e na çoft në xhenet gjithëve. Zoti gjithësisë e përcolli kene Kur'anin famlart nëpërmjet Xhebrail Eminit dhe Xhebrail Emini me urdhrin e Zotit ke pejgamberi Muhammed alayhis salam. Është një sure në Kur'an, Suretul Qaf. Kjo është emri i surës. Pejgamberi Muhammed alayhis salam e ka pas recituar shumë namaz dhe shpesh herë ka pas shpjeguar atë në hutbe, në ligjeratën e ditës xhumal, ligjeratën e ditës premte. Ne do të shikojmë disa ajete të kësaj sure, e cila kjo pjesë që do të përmendim ne, esenca e kësaj faqe e Kuranit është udhëtimi për në rrugën e madhe që na pret. Pra udhëtimi për gjë i madhi Zot. Udhëtim i pashmangshëm, i cili në bazë të asaj që kanë zemër për Zotin, ashtu edhe do udhëtojmë dhe ashtu do ta gjejmë. Siç tha i pejgamberi Muhammed alayhis salam, men ahabba liqa Allah, ahabba Allahu liqa. Përdori herë një koncept, një shprehje, tha kush e don takimin me Zotin, Zoti i Madh e don takimin me atë person. Kush zdon të takohet me Zotin, edhe Zotin zdon të takojat. A ishja bashortja e vetë nuk e kuptoj. Dhe tha, oj dërgumi Zotit, ne e tha nuk e dëshirojmë vdekjen. Se takimin me Zotin e nënkuptoj që njeriu thot, kur të vdes, si të shkoj të takoj Zotin. Dhe a ishja me drejt bashortja e vetë, ashtu e kuptoj nga konteksti i fjalis, apo i shprehjes që përdori pejgamberi Muhammed alayhis salam, edhe i tha ne në krahul maut, ne nuk e duam vdekjen. Pra nuk jemi aq devotshëm sa të themi po vdes tani, po vdes pastaj që ta takoj Zotin. Dhe profeti alayhis salam ja shpjegoi dhe i tha, "O Aisha, nuk është ky kuptimi. Kuptimi asaj që thash është që kur ta ketë caktuar Zoti që do vdesim, në atë rast kur njeriu po jep shpirt, engjëjt e të madhit Zot, njeriu që ka qenë përgjithsisht i mirë, e përgëzojmë dhe e lavdrojmë dhe i tregojmë që ai do shkojë këmshira Zotit. Dhe njeriu në këtë çast që i hapet fusha e gajbit, gjithë se cili ose shumica prej nesh kanë pas në i rast kur kam parë një person që ka udhëtuar për para nesh në botën tjetër. Është ai çasti final kur syt hapen shumë, pse se shohin engjëjt që merr shpirtin. Çdo person. Pra po flasim përgjithsisht për ato që ndrojnë jetën në shtrat, nga ndonjë smundje ose nga ndonjë sebeb që i bëhet. Po ta shikosh në fund fare kur është çasti që do ta lejë këtë botë. Fillon shef majtas, djathas, sipër, anash, pra i shkon shikimi kështu, edhe pastaj shtanget shikimi dhe hapet syri shumë, përgjithsisht. Ky është çasti që vinë e njët. Dhe çasti final, kur hapet syri më shumë, kjo është çasti që vje e njëli që është përcaktuar që merë shpirtrat. Shumë i madhë, shumë i fuqishëm, sa me vdek gjithë bota në çast, aje ka fuqishë që t'ja marë i shpirtin gjithë. Në të çast, besimtarin ka dhënë pejgamberi që po shpjegohet këtë e përgëzojnë engjëjt. Dhe ky e dëshiron takimin me Zotin, sepse e shikon që do shkojë ke mëshira, ke falja e të madhit Zot, do i gjej Zotin bujar. Edhe thotë e don ky takimin me Zotin dhe Zoti e pret në takim dhe e don të atakoj këtë njeri tin. Kurse kur engjëjt
njeriu që ka qenë i keq, nuk i asjellin bar, nuk i tregojnë që do shkoj ke mëshira të Zotit, po i tregojnë të kundër të neksaj, ai nuk do në shkoj ke Zotit se për shkak të zulumeve dhe të këshijave që ka bërë, e Zotit nuk e pretate. Pra i zdonë, edhe Zotit zdonë. Ky është udhëtimi pashmangshëm i Joni, e inshallah Zotit na nxjerr faqe bardhë, në të botë, në qasin e vdekjes, edhe kur të dalin për para ti ditë në gjykimit. Thot, o lakad khalak në l'insan, kjo sure, o na'le mu ma ju esbisu bi nefsu. Thot, unë e kam griju njëriju, thot Zotit gjithësis, dhe unë e di edhe qëfar mendon a i, pa e shpreh, dhe qëfar mendime shka a i, qëfar përshpërit a i në vetë vete, kështu është tekstualisht a jeti. Thot, unë e kryova njëriju dhe e di se qëfar a i përshpërit dhe mendon vetë vete, pa e shpreh. E di pra thot edhe atë njetin edhe qëfar kanë zemër, se mundesh që të bësh veprat mira, po i bo për arsye tjetër, jo për të madhit Zot. Si shtot një botë kuptim islam, vdish njëri, edhe engjit me knajsi i dërgum veprat ke i madhit Zot, i qofshim ati falë, e dërgun veprat mira. Zot i tha, shujni ato, bëjni plurë. Dhe ato tha, pse i madhi Zot, tha, ky person si ka bo për mua ato, qkoj t'i gjej për atë që i ka bërë. Prandaj vla dhe motër të begatoft i madhi Zot, vepra mirë, bëhet li vajshillah për irë të madhi Zot. Kurani thot, inë ma, në të imu kum li vajshillah, kur së tregon që ndimohet fukaraj, ndimohet i varfri, i etimi, ato që janë kapur robër, pastaj thot, inne ma në dhërimu kum li vajhilla, ne ju shjem juve për izat Zotit, për knajsit Zotit. Është tur të boj njëriu vejpër për njëriu, o shumë i vogël njëriu sa ti të bosh i vejpër për jërt ati. Së duhet me e bo kur. Vejpërat e mira, bo në emrin e të madhit Zot. Dhe kërë ja qoj në engjit, vejpërat e mira, thot, kthejnë implur, thot, një madhit Zot, po pse? Ato janë vejpërat mira, tha, si ka bo për mua, ti gjej për ato cilët i ka bërë. Kurse, ku vdesi person tjetër, i thot Zoti, shtojani edhe këtë të mirë, shtojani edhe këtë të mirë, shtojani edhe këtë të mirë. Dhe i thoi nëngjët, i madhi Zot, po kjo si ka bërë? Tha si ka bërë, po i ka pas njetë, po si është donë mundësia me i bërë. Këto mendime, këto njete, këto qëllime, po thot Zoti i diun. Unë e kryova njeriun dhe e di se çfarë mendonë i vetë vetën e ti. E di njetin që ka dhe qëllimin. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Tha unë jam më afër të njeriu se sa i vet, se sa damari kryesor që ka këtu në qafën e vet, që është i lidhur me zemrën. Pra Zoti i gjithësisë din çdo gjë për njeriu, jo vetëm për njeriu, por për çdo gjë në këtë univers, edhe jashtë këtij universi. Përveç kësaj, gjithmonë kemi thënë që një engjël është në krahun e djathtë të personit që i ri gjithmonë, një engjël tjetër është në krahun e majtë. Po argumenti për këtë është ky ajet që unë do lexoj. Idh yatalaqa al-mutalaqiyani 'ani al-yamini wa 'ani al-shimal. Dhe ne përveç se Zoti i din gjitha, thotë ja kemi vendos njeriu atë që i ri në krahun e djathtë dhe atë që i ri në krahun e majtë, dy engjëj që i shkruajn veprat. Engjëli i krahut djathtë shkruan veprat e mira. Engjëli i kraut majt, shku në veprat e këshia. Zoti e vërdeton me ajet Kurani, thot, ma jel fidhu më në kaulin, illa ledehi rakibën atit. Tha, se thot njëri, një fjalë, vetë se i ka kontrolu si që ja shkruin qast. Hasha lillah, sa flasim ne vlezër motrë ndërruar, pa me ndu, pa ato shkruan. Zoti na falë, por, ka edhe një përgzim, sa flasim ne, edhe sa duhet flasim ne, edhe sa duhet përmendim Zotin ne. Për shembull, edhe kjo që po themi tani, ato e shkruajnë te ligjerat edhe neve që jemi prezent. Nga gjërat më të mira, është që kur je vetëm,
Je vetëm, s'ka asnjë njeri. Kjo është e sinqeriteti që folëm pak më përpara. Ti je vetëm ti, s'ka asnjë njeri tjetër. As familjar, as i gjë. Dhe ti je vetëm e të madhin Zot. I qofshim atij fal. E ti thu, vetëm ti. La ilahe illallah. E thu ti për shpirtin tatë, me sinqeritet, edhe në fakt është shumë e sinqerë se s'ka njëri tjetër. La ilahe illallah. Zoti është një dhe një vetëm. Vetëm ti me të madhin Zot. Kjo vepër vlerësohet shumë. Jeti vetëm dhe s'ka asnjë tjetër. Kjo bëhet edhe në publik, s'ka asnjë gjë, po themi. Është shumë e vlerësuar jeti edhe thu me veten tënde. Mendon për të mirat që na ka dhënë Zoti. Mendon për dhuratat e pafundme që na kanë ardhur nga ai. Mendon sa Zoti mirë është ai. Mendon që ai ka në dorë këtë botë dhe botën tjetër dhe nuk nguron nga bujaria e tij t'i japi njerëzimit. Mendon që për besimtarët edhe besimtarët e ndershme që i ka ardhur mirësia për ti do t'i dhuroj xhenetin dhe ti nga shpirti thu elhamdulillah e shkruaj. Thu falënderimet elhamdulillah, gjitha falënderimet Zotit, shkruaj. Biles nga mëshira e madhe e Zot ka tregu pejgamberi alayhis salam thot njeriu bën një gjinaf. Mokat. Edhe mëkati s'është i soi për gjitha. Mëkati ati që është i thyer në mosh është më i madh se ati që është i ri. Sepse pasioni i tij është më i vogël se sa ai që është i ri. Është interesant, po s'do të hyjë kjo pjesë. Po flasim parim që bëhet i gjinaf. Ai që është në krahun e majt do më shkruajt. Zoti i ka dhënë drejtimin këtij që është në krahun e djathtë. Dhe ky i thot, duro 4 deri në 6 orë, mos e shkruaj. Se po u penu, Zoti ja fal. Pra njeriu duhet vrapoj, duhet jeti kujdesshëm që edhe mbasi bëj gjinaf të paktën 4 deri në 6 orë, nuk duhet rri pa i kërku falje Zotit, që mos i shkruhet e keqja, se shkruhet në librin e jetës, edhe është problemi i madh. Pra nuk e thot sot një fjalë vetë se ato që janë caktu, ja shkruajnë. E Zotit të regon pastaj lezër dhe motrat ndëruara për udhëtimin e madh që do bëjmë gjithë se cili për nesh. Thotë vë gjahet sekretul mauti bil haq, dhalike ma kun të min hutehid. Tha vjen vdekja me të vërtetën e sigurt. Pra kur në qasin që njëriu po jep shpirti, shef e një dhe e kupton realitetin. Ska ateist mbasi po vdes edhe mbasi vdes. Ateisti është para kësaj, pra ai që nuk beson. Kur vjen vdekja dhe hapet shikimi dhe lidhesh me botën tjetër, edhe ateistët edhe jo besimtarët do bëhen besimtarë. Mosbesimi është sprovë që mund bish para se me arë vdekja. Në qaset e vdekjes, s'ka më jo besimtarë, as ateist. Prandaj do të vjen vdekja me të vërtetën. Kjo është ajo që ti gjatë gjithë jetës ju largove. Pra njëri ju ka premisën që mos rrezikoj sepse mund vdes. Por në fakt, ajo është shkruaj. Por njeriu me islam duhet jeti kujdesshëm. Vetë pejgamberi alayhis salam ka pasmajt njerëz që e runin. Deri sa i madhi Zot i ka zbrit ajetin e Kur'anit, Allahu yasimu ka minan nas. Ta Zoti ty të mbron prej njerëzve, ka dalë dhe i ka thonë atyre që rishin rreth shtëpisë vet, vazhdoni se tani mrun tjetër kush, ai që kur të run nuk gjen dëm. Dhe mas asaj s'kishte nevojë. Mbasi i ka ardhur ky ajet. Pra, njeriu duhet të jetë i kujdesshëm. Por vdekja do vi atyre kur e ka caktuar i madhi Zot. Kur Ebu Bekri radhiyallahu an, shoku më i ngushtë i pejgamberit alayhis salam, hyri në agoninë e vdekjes. Aisha bashortja ishte aty. Edhe tha një poezi, ose e tha në formë poezie, tha, babai im po shkëputet nga jeta kësaj bote, dhe gjithmonë sytë e ti kam qenë të mbushur me lotë për Zotin. Ai, nga ajo gjendje që ishte, tha, jo bia ime, ma e sakt është të thua shuadja e të sekretul mauti bil haq, dhalike ma kun të min hutehid. Erdi vdekja me të vërtetën e sigurt, kjo është ajo që ne jemi shpang gjithmonë. Dhe gjithë se cili prej nesh, do vi dita që do udhtojmë. Tani vlezër edhe motrat nderuara. Te e them për veten time e për gjithë ne.
kjo botë është e shkurtër. Kushdo që është më i madhi sot në xhami, mosh. Po ta pyesësh, çfarë ke jetu? Sa kthen kokën mbrapa, asnjë gjë s'ka jetu. Kjo ndodh këtë gjithë ne, për moshën që ke kthyer kokën mbrapa si i ëndër që është duk, si i mirazh që s'është i vërtet. Ëndër. Sepse njeriu realisht jeton vetëm tashmen. Po kjo e tashme, mbas një farë kohë bëhet e kaluar. Ajo që është e kaluar është duk, si hidrim, si gzim është i soi. Pra kjo botë në dimensionin që ti po përmbush gjithë pasionet dhe qefet, është mashtrim. Në qoftë se me kaq pak ditë jetës që ka gjithë secili prej nesh, e përdorësh si shkak dhe sebeb ti tregosh Zotit gjithësisë që e don dhe bën vepra të mira, kjo është jeta vërtet. Shko takoje një person 100 vjeç. Thuaj çka kalu? Ëndër thot mirash. S'di asgjë. Pak kujtoj, por që kam jetu fare. Zoti këte, përveç kësaj bote, është jeta e bërzahut, jeta e varit që quhet. Kjo bot dhe jeta e varit, ditën e gjykimit, do duket si dit ose i pjesë e ditës. Ti e kenë këtë bot, për atë që ke kalu, duket si i fragment sekundi. Po e dyta, qefin më të madhë, najsin më të madhë, që e kenë vjerë, njetën tënde, ku është? Qoftë halal, qoftë haram, nuk po flasim halal haram. Po një knajsi që ty të kalon mbresat mëlaja. Ka kalu, sikur s'ka qenë. Zero. Prandaj mos të mashtrohemi, vëllezër, motra nderuara. Dhe duhet t'ja themi edhe të tjerëve. Mos të mashtrohemi një tjetrin kot. Wa ja'at sakratul mauti bil haqq, dhalika ma kunta minhu tahid. Vjen vdekja thot me të vërtetën, kjo është ajo që ju shmange. Ti mendove se s'do vdesësh, do na kapi gjithve i ditë do t'na kaploj. I miri, lumë për atë. I keqi mirë për atë. I keqi mirë për atë edhe për pak ditë. Imagino, për jetë ka i shkurtër. Dhe ne kishim dëshirën për të bërë shumë e shumë zulume. Që po ta kishim fakt, sepse dënohet njëri juaj shumë. Sepse po ta kishim jetën shumë gjatë, zulum qari dhe më shumë zulume dhe mënde. Thot, i madhi Zot, wa nufi khafisur, dhalike jo umullu ajit. Në basi i vdes njëriu, kalon njët në varit, pastaj jo shumë lark, do dëgjoj fryrje në surit. Fryrje e surit është pra bërja kiametit. Fryrje e surit bëhet dyer. Erën e parë për të shkatru kjo botë dhe erën e dytë për të ringjall njerëzit para Zotit gjithësisë. Zoti e vërteton sura Kaf, o nufi khafisur, dhalika yawmul wa'id. I fryet suri thotë kjo është dita që ju pa të premtuar njerëzve. Pa i kujvok. Ditë cilën e kemi borç. Duam apo s'duam ne dalim përpara Zotit gjithësisë. Ai që menoj, ai që mendoj se ja hodhi Zotit e se ja hodhi njerëzve, le ta di që nuk ja ka hudh as Zotit as njerëzve, ja ka hedh vetes vet. Se kur të bëhet dita e gjykimit, aty do e kuptoj gjithë secili që o i ka bërë mirë vetës, o i ka bërë keq vetës, se njerëzimit nuk i bëjmë do të keq, se çdo të keq që i kemi bërë çdo kujt, duhet mi ala borxhin në ditë, e çdo të mirë që kemi bërë morim shpërblimin e të madhit Zot. Ne Zotit edhe njerëzve si a edhim dot, ja edhim ose nderojmë vetëm vetën tonë. Fryrët surit thot kjo është dita premtume. Fryrja surit në këtë rast flet për fryrën e surit herë në dytë që ringjallet njerëzimi. Ka thonë u o gjahët, kullu nefsi maha saiku wa shahid. Tha çdo njeri shoqërohet me ato engjëj që ja patën shkrujt ve, a tham ka dy që e përmend Kurani pak më sipër, thot në ditë çdo njeri vjen me shoqërusit e vet. Me shoqërusit që i kanë shkrujt ati i veprat. Në kohën
që njeriu po merret për dalë përpara Zotit për të gjykuar. Pra, engjëjt që ja kanë shkruar veprat bashkë me librin e jetës që do e përmendim lutve, e marrin dhe tashmë po e dërgojnë për gjykim ke i madhi Zot, siç do shkojmë gjithë. Sikur themi po e dërgojnë siç do shkojmë. E i thojnë, lëkat kunte, fë gafletim min hada. Tha o njëri, flitën këtë ras për njëri unë që s'ka qenë besimtar. O njëri, lëkat kunte, fë gafletim min hada. Ah, sa i hutuar, dhe i padishëm ke qenë për këtë qast. Të ke jetu që s'ka Zot, e ke jetu që s'ka ditë gjykimi. Dhe duke mendu se s'ka Zot, dhe duke mendu që s'ka ditë gjykimi, dhe duke mos pas edukatën minimale qytetare, ke thonë, s'ka si penges, s'ka si semafor të kuq, bon që atë mundesh nga zulumet. Lëkat kunte fi gafletin min hadha, në ignorancë së madhe ke qenë nga kjo, në qasët që përshkon për të gjiku ke i madhe, Zoti qofshim ati falë. Fe ke shef në anke gjithak, fe basar u ke ljohu me hadid, sot ta oqen perden tënde, i shef gjërat shumë qartë. Shef Zotin që ka arë për gjykim, shef engjëjt e Zotit, shef njerëzimin të ringjallur, shef fushën e mahshirit, sot i shef haptas ma. Sot Simon do të ma. Ishe në një utitë madhe nga kjo, dhe sot ne ta hapëm perden dhe çdo gjë është e qartë. Engjëjt që i kanë shkruajt veprat, i thojnë Zotit gjithësisë, është në gjykim. Ale karinu hu, a, dhe amale dhe i atit. A i cili, thot, ja ka shkrujt vepra, thot, o, Zot, unë qfar murdrove që t'ja shkrujt gjithë vepra dhe jetës, sot i keti prezent. Allah u madhnushëm, i qofshim ati i falë, duke qenë se ka qenë mohus, ka qenë vepër keq, ka bosh zulume, ka don elkia, fi, gjehenne, me kulle ke farin anit. Thot, futenin zjarë në gjehenimit, gjdo mohus, dhe çdo zullumqar. Çfarë cilësish ka? Menna'in lil khairi mu'tadi murib. Tha gjithë jetën që ka pas, ka ndalu nga e mira, vetë s'ka bo mirë, tjere si kalon me bo mirë. Gjithë jeta, thot i ka shku dyshim. Elledhi, gjale ma Allah ilan akhar, fa elqiahu fil adab bishedid. Tha, adhuroj përveç Zotit vërtet, zotra tjerë të rejshëm, pushteti, paraja, fama, prestigji, zotra të rejshëm, pasion, ves derin pa funësi, tha ka bërë Zot tjetë përveç Zotit vërtet, hidhen i atë në dënimin e rëndë. Ani ka i gjotë bukur shumë, do të shpetë sepse shkoj ora. A i shejtan, që i ka shku mbrapa për ta cytë, për ta qunë në të keqen. Thotë Zotë Gjithësis, to nuk mund t'i thotë njëriu, e para, këto ajete që po the, nuk i shpik do të njëriu, këto janë për Zotë Gjithësis, nuk shkon imaginata deri këtu. Ka thonë, kale karinu hu, rabbena mal dhejtu, e lakin kane fillo ala limbaid. Thotë gjindi, apo shejtani që i ka njën mbrapa e ka cytë për keqë, Zotë, kur shef që i thotë, Allah u madhnushëm, hidhen i ndënimin e rep, thot Zot, unë se kam humbë, vetë desh shkojnë atë. Zot i përgjigjet, i gjithësis, i qofshim ati i falë. Thot, kale, la të khtasi mu ledeja, katë dëmtu i lejkum bilo aid. Tha, sot këtu në këtë ma shertë ma zdua debat, ju kam lejmru në dynja se kush ishte rruga. Kale, la të khtasi mu ledeja, katë dëmtu i lejkum bilo aid. Tha, debat këtu fare nuk dua. Asë një zënë nuk duat dëgjoj, ju kam lajmru juve për këtë ditë në botën që kaloj për në Kuranin famlartë. Ma ju bet delul kaullu ledej, po e ma anë bidhallamin lil abid. Thot, subhanallah al-adhim, thot fjala ime, Zotë Gjithësis, mas i tha nuk duat debat dhe asë një zë, sepse ju pata lajmru që do vi kjo ditë, thot ma ju bet delul kaullu ledej. Tha, unë jam Zotë Gjithësis, fjala ime nuk ndryshon. E kemi thënë në gjithmonë që mund të vi koha moderne, jo moderne, postmoderne, nën moderne, mbi moderne, lajthisin njerëzit, humbin, shpikin, kjo nuk ka lidhje me Zotin e Gjithësisë. Tha, ma ju bedelul kaullu ledej, tha, unë jam Zoti, fjalët e mia nuk ndryshojnë.
Wa ma ana bi dhallamin lil abid. Tha un pa drejtësi asnjë njeriu nuk I boj. Pra I miri nuk ndryshon kjo kur. I miri do shpërblehet më të mirë. I keqi do mori zullum në vetës. Zoti si bon pa, domethënë, do t'i japi të mirit xhenetin sepse është I mëshirshëm. Se njeriu nuk e meriton xhenetin, por ka bërë vepra të mira, Zoti don me adhuru, me drejtsinë e tij e gjykon një të keq dhe e fut në burgun e xhenemit, por nuk bën padrejtësi që një të mirë ta fusin xhenem. Prandaj thot un padrejtësi ndaj njerëzve të mi, ka drejt bëj çfarë det, por ky është Zoti im. Ky është Zoti jon, është I drejt. Thot un si bëj padrejtësi askujt. I miri shpërblehet me të mirë, primshirës ti, I keq I shpërblehet me burgun e xhenemit për drejtësisë ti. Dhe këtu mbaron. Sa grimsa, Zoti nuk I bën padrejtësi askujt. Gjithsecili merr atë që ka punu, e inshallah, mos harroni kur. Dashti I madh I Zot, ne gjithmonë themi Zot na fal, që në librin e jetës mos na dali asi gjinaf. Pendohemi çdo ditë që gjinafet na zhduken, dhe bëjmë veprat, mundohemi t'i pastrojmë sa më shumë t'je për hirë Zotit, që t'na dalin neve dhe t'na nderojnë ditë në gjykimit, amin, Zotin a bostë për I tilë. Ajo që ju sqaru në Islam është e qartë, kur ty të begaton I madhi Zot me një mirësi, duhet thush elhamdulillah, edhe ta shijosh atë. Në të njëjtën kohë, dikush po musliman, apo muslimane mund tjetë duke u sprovu. Ati I takon me duru dhe për atë do ta marrë shpërblimin. Por mos I ngatrojmë gjërat, ky që është mirë, të vuj dhe ky me që po vun ai tjetri, apo ai që po vun të gëzoj pa kuptim sepse po gëzon ky që është mirë. Gjithsecilit jeta është grafik dhe I vjen në situatë të tillë. Gjithsecili prej nesh ka ditët e mira dhe ditët e këqija. Apo ditët e sprovës, e ditë këqija nuk ka. Prandaj duhet mi dhon hakun ditë mirë, me thon elhamdulillahi rabbil alamin. Lavdet mëdha sundusit gjithësisë. Dhe në ditë vështirë me duru si shdurojnë njerëz jetë e voqëm. Në bidis kësaj është e formuluar gjithë jeta. Dhe më qofë se I kalon me sukses të dy etapa, je afër, je nga dashurit e të madhit Zot, e I shala jeton fisnik në këtë botë edhe shkon, faqe bardhë, ke I madhi Zot dhe del para ti në ditë e gjykimit si që dalin njerëz jetë e voqëm. Feja islame, I qofshin falë të madhit Zot që e zbriti atë orientim dhe udhëzim të madh për njerëzin, po nga mjalti I saj marrin vetëm ato që besuan dhe praktikojnë atë, gjithmonë situata emergjente, situata të veçanta, po edhe në pore tjetës së ndryshme dhe kur nuk ka drama të mdhaja, po ka individuale, gjithmonë muslimani dhe muslimania janë afër. Ka thonë, edhe ka nda I madhi Zot, shikoje, tekstet islame që vetëm pak prej tyre të kishte praktiku njerëzimi, kishim shpëtu të gjithë. I pjesë jo e vogël bëjt kundër të neksaj. Ka thonë, irhamu men fil ardi, jarhamku men fis sema. Tha, mëshirojni ato që janë tokë, ju mëshiroj, ai që është në qelë. Ka thonë, mira si jetë profeti, inna Allah, apo wallahi fi aunil abd, ma kanil abdu fi aunil akhi. Tha, do tjetë zotë gjithësiz në ndimin e robit, kur ai është ndihmën e vllajit vet. El muslim ka thënë, muslimani, ahul muslim, tha muslimani është vllai I muslimanit, la yadhlimuhu wa la yuslimuhu, tha nuk I bën pa drejtësi, as nuk e lën atë në ditë keqe. Muslimani, sot janë bërë muslimant, ky është shoku im, është musliman I mirë, ky është shoku im, është musliman I mirë, ky është I grupit im, është I mirë, gjithë tjerët janë çuna xhajesh, jo musliman. Kjo është me shkel mbi Kur'an. Kjo po na lën mbrapa shumë. Çdo njeri që thot la ilahe illallah muhammedun rasulullah është vllai jon apo motra jon. Jo, po më që e kam shok kët, ky është musliman më I mirë. Ai mund të jetë hiç gjë. Një tjetër që di se ke afër, mund të jetë I devotshëm, mund të jetë I mirë, jepi hakun që I takon, sa ai mund të jetë më shumë afër Zotit. Gjithë janë vëllezër të mirë, më I miri është më I devotshëm. Thot, Zoti është ndihmën e robit, kur robi është ndihmën e robit tjetër. Dhe I sqaroi Islami këto, inna Allahe tjetër, inna Allahe fi hajjetil abd ma kanel abdu fi hajjeti akhi. Tha, Zoti do tjetë në ndihmën e robit ti, aj sa robi është në ndihmën e vllajt vetë, apo të një njeri unë tokë. Wallahi, billahi, tallahi, vlezër modra të ndëruara, është një fati madhë që kemi Kur'anin famlartë midis nesh.
Na i shpjegoj gjërat për para se me ndodh. Na borit vetë dishëm për para se të vi dita që të bohemi dhe të pendohemi pa kuptim. Tregohen dy fragmente në Kur'anin famlartë. Jam fragmente që në 1437 vjetë muslimant dhe muslimanet, kolozet e mdhej që kuptun Kur'anin famlartë, i janë drillë shvirtat edhe zemrë dhe i kanë lotu sytë dhe ato që e kanë kuptu mirë të madhin zot i katrondit. Ka thonë Kur'an një prej tyre, kujt i vjen libri thot ditën e gjykimit, libri jetës. La dhe modër të begat ofti madhi zot çdo detaj jetës tonë është i shkryt, është i programum, është i filmuar, është i fotografuar, mënyrë të pa diskutimit. Tha kujt i vjen libri me vepra të mbushura me të këqija, do thot njeriu në atë ditë mos më kishte ardhur fare libri, të kishte qenë vdekja fundi im dhe mos të kishte ringjalljes më bëri dobi pasuria, miku pushteti. Shëndosi madhi gjithësisë i cili ka mbulu njerëzin me miliarda mirësi, është hidhru nga ky person i cili ka pa prej Zotit vetë se të mirë dhe ja ka kthyer atij me të keq, thot khudhuhu fa qulu thumma al-jahim sallu. Tha merreni robin lidheni dhe çojini në xhenem. Drejt, Kurani nuk gënjen, çdo kush mund të gënjej përveç të madhit Zoti qofshim fal. Tha merreni lidheni dhe çojini në zjarr. Pse? Shumë herë i madhi Zot nuk ka dhënë një dënim zjarr në xhenemit, ka dhënë dhe kuptimin pse shkohet atje. Se kur arrit njeriu që Zoti është më mëshirues i mëshirues dhe ta dërgojnë në zjarr xhenemit, pra tregon që ky njeriu ka qenë i shkatrur totalisht. Tha gjëja parë innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Tha ky njeri s'ka besu, jo njeriu se s'ka problem, s'ka besu Zotin e madhërisëm. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Tha s'ka besu në krijuesin e madhërisëm dhe nuk ka mëkat, vepër penale më të madhe si përvajgjën e tokës e sa mohimi i të madhit Zoti qofshin fal. I gjithë universi të thret me të madhe që shif, më shiko mua të kuptosh Zotin. I gjithë universit të jep shenjë që besoje me të madhe krijuesin, bukuritë e universit, përsosmëria e universit, ekuilibri i universit na thret çdo çast, çdo minutë, çdo sekondë, çdo orë, çdo ditë, çdo javë, çdo vit derisa japim shpirt. O njerëz, besojeni atë që na krijoi neve në mënyrë madhështore. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Vepra penale më e madhe si përvan çdo. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Nuk ka nxit me ndihmua atë që është i varfër. Mëkati i dytë që i ka çun zjarr, nuk kanë nxit njerëzin me ndihmu atë që është nevojë. Se më qofë se do kishe qenë aty ku njeriu është nevojë, Zoti është me ty në këtë botë kur ke hall dhe në ditën e gjykimit kur ke hallin e madh për çkund në xhennet apo në xhenem. Kurse pjesa e dytë e Kuranit famlart ka thënë ato xhenetit që i ka begatuar i madhi Zot, duke bisedtuar në xhenet për ndaj kujt, një nga bisedat që i vjen thot anil mujrimin, për kriminalët po flasin në atë çast. Në xhenet. Imagjino, libri madhështor Kurani që flet për të kaluarën, për tashmen, për të ardhmen e pafundme, për këtë botë dhe botën tjetër. Ky është libri që ngjall mendjet edhe shpirtrat e njerëzve, pak ne po e lexojmë. Tha, në xhenet i ka begatuar i madhi Zoti grup njerëzish, po bisedojnë thotë një nga bisedat vje anil mujrimin, për kriminalët që ishin këtë botë. Xhenet live i vje turp që ka pas kriminal kjo botë, se t'ia kthesh në pronën e Zotit me të keqe, është katastrofë e madhe dhe dramë e madhe. Njerëzit e ndërgjeshëm jetojnë me edukat në pronën e tjetrit kur është njëri, jo në pronën e të madhit Zoti qofshin fal që është toka. Dhe i pyesin, i kthehen atyre thot zjarrit xhenemit dhe i thojnë: "O njerëz, o ju banorë xhenemit, çfarë ju solli juve këtu?" Një gjoj kriteret çat çon zjarr xhenemit dhe mos u bën për tyre. Mos bëhemi asnjëri se s'po bëjon sigurisht kam të garantuar me xhenetin. Gjoja bar, qalu lam nakum min al-musallin. Tha, namazin nuk e kemi falë. Gjoja parë që i ka qunë zjarë. Tha, namazin nuk e kemi falë. Na është thonë pra, fale namazin dhe boj falenderim ati i cili nuk e pe asit mirë vetë se prej ti. Kanë thonë, në leni rasës kemi kohë. Kanë thonë, ju që faleni, ju jeni njërës kotë. Ju që faleni, humbë një kohë. Gjoja parë që i ka qunë zjarë në gjenë, kalë ulem në kumin e mosallinë. E dyta, walem në ku, në të imul miskin, tha të varfrit, kur si pam me sy. Shikoje, të varfrit, kur si pam me sy. Asjerë si ndimum, asjerë nuk nëzitëm me qenë afra ti që ka i hal, që ka i problem, nuk të shef i madhi Zot në këtë botë dhe në botën tjetër. O kun në në hudu, me alha i din, në shkoj jeta gjitha duku nga tru me njërës të pavlerë. Zgjidhe shokun,
zgjidhe bashkëshorten, edukoj fëmijët, jeto fisnik, jeto me njerëz të mirë, nuk ka dobi për atij që nuk të përmend madhin Zot dhe perlat e fesë islame. Jashtë këtyre gjen sa dush, prej këtyre gjen shumë pak. Kërkoj këto se nuk mungojnë. O kun në hudu ma al-khajdin, rishi me njerëz kot pa vlerë. Vetëm muhabete hilesh, vetëm muhabete mashtrimesh, vetëm muhabete intrige. Për çfarë i the vetes musliman dhe muslimane, atë bëri njëri, do dhunoj më u bë musliman dhe muslimane, jo u bëra me dëshirë. Pse s'po e mban me fisnikëri atëherë të begatoft i madhi Zot? Njëri nuk të shtyri me zor të bosh musliman, pse se mban ti fen ashtu siç duhet? Hile s'kan fe, mashtrim s'kan fe, intrigë nuk kan fe. Smirë s'kan fe, zili s'kan fe. Përgojim, thashë them, shpifje s'kan fe. Veka fisikëri, ka dignitet, ka menquri, ka kuptim, ka zemër të pasë, ka shpirt kristal. Kjo është veja islame. Lecoje dhe mësoje, gjithë këtë e themine, se s'me praktikojmë. O kuna, nuk e dhibubi jo umit din, tha, e kemi mohu dit në gjykimit, deri sa na kapi vdekja dhe shkum zjarë. Me qenë afër njëriut që ka i nevoj. Ore, mund t'je mund që po vlasë nevoj. Gjithë se cili njetë nuk është gjithmon 100%, gjithë se cili ka nevoja dhe veta. Zoti është dëndim në robit ti, sa robit është dëndim në tjetërit. Pra, njëri ka një nevoj, Zoti të kryn nevojat dhe problemet që ke ti. Nuk ka njëri në si përfaqe të okës, nuk ka probleme, që nuk ka hale. E më humë, tha din në gjykimit, na qojnë zjarë gjehenemit. Ka thonë me i rast tjetër Kurani famlar se do të shkurtoj tani. Tha, pse se merë të vështirën. Muhammed, Kurani, si foli Zoti gjithësisë, i qofshin fal. Tha, pse se morët vështirën? Pse se merrni na thret gjithë? Pse se merrni të vështirën ju? Muhammed tha, ç'të mësoj ty se ç'është e vështira? Fakura kabe, au it'amun fi yawmin dhi masqaba. Ç'është e vështira? Ç'është ajo që me zor është lartësi e madhe për ta arrit? Të kur mbretëron tha, varfëria ta ushqesh një varf. Fakura kabe, au it'amun fi yawmin dhi masqaba. Yetiman dha maqrebe, au miskinan dha matrebe. Një njeri dha ta ushqesh kur mbretëron uria, qoftë i jetim që e ke në fisin tënd, apo qoftë i varfër që është varfërit madhe. Kështu voli Kurani famlart. Kështu e rregulloi. Vallai, klas part kishim qenë shoqëria jonë në Islam, kishim shpëtu. Jo në universitet, se do kishe begati, bereqet, mirësi të madhe shumë. Klas part, ja këto me praktiku. Këto janë aja, këto janë alfabeti klasës parë. Pasha të madhin Zot po, kjo është njerëzore, ka që e bëjnë nëse janë Islam fare. Para të madhi Zot nuk dilet shu si që kemi mendu në medal. Për Zot i unë i pari dhe ju bashkë me mua. Edhe ato që i nga të gjojnë i begatoft i madhi Zot. Ke Zot i dilet duke mendu për vetën, për familjen dhe për tjetën kur ka mundësi. Tha do dali të gjojnë këtë transmitim gjigant. Hadithun kutësi. Tha deli robi para të madhi Zot. Sundusit madhë gjithësis. Për nga madhështia e kryusit. Ka pa një riu ditë në gjykimit e arnin gjallë njerëzia. Kanë ngelur të mashtruar ato që mendojnë që s'ka ditë gjykimi, janë begatut devotshmi se jerdhi dita me shkun në xhennet dhe shkon njeriu para Zotit gjithësisë, i thot sundus i madh, pse s'më vizitove kur isha i smur? La ilahe illallah. Sundus i madh i gjithësisë i thot njeriu, pse ti nuk erdhe kur isha i smur? Me kokën ulur njeriu edhe i turpruar thot, si mund vizitoja unë ty Zot kur ti e Zoti gjithësisë nuk smuresh? Tha ta kishe vizituar të smurin filan, me emër e përmënd, të më kishe gjetë mua aty. Vizitojnë ato që janë smur, minimumin fisin tuj, janë haru njerëzit. Tha kushe viziton një smur, në basë akshamit, 70.000 engjëj luten deri mëgjes. Kushe viziton gjatë ditës deri për aksham, 70.000 engjëj luten. Që ofse neves në pranoni madhi Zot lutjet nga kusuret engjëve ja pranon. Fute veten në këto mshira, në këto begatijat mdhaja. I thot, pravo filan, thot, po zotim, të qofsha fal, tha, pse s'më dhe ushqim kur isha i uritur. Tha, zotim, si mund t'jeshti i uritur, kur ti e zoti gjithësis dhe zoti botrave, tha, kur t'ka arë filani, t'ka kërku ushqim, po t'i kishe dhënë ati, do t'a gjeshe shpërblimin dhe gunë. Tha, robim, pse s'më dhe kur isha i jetur të pia, tha, zoti gjithësis, si mund t'jeshti i jetur, tha, kur erdi filani dhe t'kërkoj ty nga ujë, pse si dhe. Ti kishe dhënë, do t'a gjeshe shpërblimin ke madhështia ime. Kështu llogariten, kështu i donë Zoti i gjithësisë njerëzit e vetë. Kështu na donë neve sundus i madh i gjithësisë. Me qenë njerëz me i bojë jerë dobi vetës tonë, mos meno për tjetër fare, derisa ta kuptosh islamin vetë.
gjëja e dytë mbas kuptimit islamit është tash josh atë. Nuk ka fatkeqësi më të madhe dhe musliman më gjysmak se sa ai që bëhet musliman dhe nuk e shijon fenë vet, por në kohën që doni madhi Zot tash josh ti islamin madhështor, thyaj në brendsinë e shpirtit tënd, zemrës tënd, të mendjes tënd, të qenies tënd, të qelizave të qarkulloj me gjakun që qarkullon trup. Ktu ti fillon bëhesh musliman i mirë dhe i devotshëm dhe ti nuk lumturon asgjë më shumë se sa kjo. Këtu të fillojmë ne, pasaj të mendojmë për nënë e për babë, për bashkëshortë, për fëmijë, për farefisin tonë dhe për njerëzinë si mas mundësisë si neve të na jepet. Është turp. E du të mbyllë me një ngjarje në Austri. Këtu shqiptari jonë është pati problem me një organ trupit rëndësishëm dhe kishte nevojë për transplant. Edhe u përpoqën gjithë ato që e njihnin miqë, shokë, deri sa ishte i shumë 70.000 euro. Shumë ishte. Me ndërhyrje, me gjëra, me miqe, me shokë, ja sigurun. Në Austri ishte spitali specifik për këtë gjë. E personi që po flasim ishte në moshë, 65-70 vjeç. Pra ka njerëz të mirë. Shkon atje në spital, e u siguru, nuk zonë gjithë, se u siguru shuma. Dhe shkoj. E sprovoj madhi Zotë, nesmën kishte operacionin, aty ke dhoma në gjitë, i djali i ri 20 vjeqë. Subhanallah al-Adhim, 20 vjeqë. Njëjtën smundjet, njëjtën problemet, njëjtën organ. Tha qërë ke, tha këte smundje kam si që keti. A, sfleti atë natë, sfleti. Gjarë reale e Shqipërisë bashkohore e kohës. Ma thamë për ja u themë, reale. Sfleti atë natë dhe më gjesë të retë babën e këti, se i pa babën, i pa nënën, i pa motrën, i pa vlajën, i pa njerëzit angazhum që qanin dhe se kishin shumën. E kishin sjellë duke kërku për shumën dhe sa ta gjenin, sepse mjekët e gjithë spitali kishte shumën e përcaktuar. E thriti babën dhe i tha, ja u bora unë operacion dhe u shërovar 65-70 vjeç, gëzoni ju me fëmijën e juaj, gjithë shumën që kam ja japati. Ja dha djalit 20 vjeç. E u vunë siklet prind, jo. Kam mbaru, i tha, unë s'kam fletë notën. Fëmija ka jetën për para, është 20 vjeç. I riu ka jetën për para, le tjetoj. No, është ta, ka që ka qenë caktimi. Edhe, ja va. Për i madhi Zot, ti përkushtohesh për tjetëri e të të haroj ty, qovë në i musiman ka frin nga risku. E për i e për Zot, jo besimtarve, do të haroj ty. O të begatof ti madhi Zot, që po ven kokën seqde. O të nderof di madhi Zot që po dhu la ilahe illallah. O të lartësof di madhi Zot që ti po bën veprat mira. Dhonë Zot i krenari që po mundohesh ditë e natë largohesh nga gjinafja nga mokati, do të haroj ty e do kujtoj e bezimtare që i ka bo miliarder. Kur? Ri krenar, ri fisnik. Se së haron i madhi Zot me mëshirë si mëshirë ze bujari i madhi, i miri i madhi. Sa e morën vesh spitali, doli doktori që ishte kresori që bot operacionin. Tha unë, në qast, këti njeriu do t'i hy falas në operacion, nuk i dua si lek. Mjekët e tjerë për rreth ati, tha asun as i lek gjithë një zëri, tha këti do t'ja bëjmë falas për këtë vepër viznike që ka bo. Erdhe anestezisti, tha dhe unë falas, infermieret, falas, spitali, falas gjithë. Edhe elhamdulillahi, rabbil alemin, i shikoje 65 vjeç dhe 20 vjeç shërum të dy. Tani, atë kthejmë pa në realitet? Mos e ipti këte, mos e bonë, s'po ta kërkoj këte. Kjo është grad e lartë. A ka mundësi mos ta përzesh njëri unë nevoj? A ka mundësi mos t'ja thysh zemrën? A ka mundësi t'i busqeshësh? A ka mundësi t'i thush i fjalë të mirë? A ka mundësi për gjërat vogla t'i gjendesh afër? Qo se s'ke mundësi t'ja mulosh halin, mos t'ja shtosh me mendjemasin tënde? Me nevrasenikun tënde, me stresin tënde, me problemet e tuja? Ka mundësi të kthehemi të bëjmë mirë njerëz siç kërkon i madhi Zot dhe shejtani mallkum ka i plan A B C për atë që bën mirë. Me këtë e mbyll xhuman e sotme. Bën mirë ti, të begatoft i madhi Zot bën mirë, shejtani ka planin A. Çfarë bën? Ai që ti i bëre mirë ta kthen me mosmirnjohje. Mbaro veti dhe thu, nuk bëj më mirë se njerëzit janë mosmirnjohës. Ngelen klasti. Bëre mirë ti dhe ai që i bëre mirë thotë ja hodha këtë se çeka ignorant. Ti largohesh nga e mira sepse ta ktheu ai ashtu. Ky është plani B i shejtanit mallkum. Mos u merr vare
Inema nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Thot Kurani, libri që zgënjen, libri që orienton, mjalt i kësaj bote. Thot ne ju shem juve për hir të madhit Zot, zdum për jush as falënderim, as lavdrim, as shpërblim. Kështu thot Kurani. Mos biles, subhanallahu alazim, kur ta kthen tjetrin me mos mënjoje kënaqur. Pse? Ta jep Zoti me të pa, a e ke bo në emrin e Zotit, apo e ke bo që të falenderoj ai. La nuridu minkum jeza anu ala shukura, thot Kurani. Të begatofti madhi Zot, as falenderim zdu, as shpërblim, në emrin e krijusit gjithësis ati që më dha jetën e kam bo. Me arrit në këto grada për nga begatia, për nga mirësia, për nga fisnikëria, për nga dhuratat, për nga ndriçimi, për nga gjërat e fyshme që do të na japi i madhi Zot në këtë botë dhe në botën tjetër, vetëm neve në mënyrë graduale, si një shkollë e vërtet, të afrohemi ke i madhi Zot, e lusë pa fund së mdusin e madhë gjithësis në bëjnë nga dashurit e ti për cilës ka fri për të dhe dëshfrim. Amin, ja Rabbel Alemin. Lezër motra nderuar, sot do flasim ose do nisim një tematik të disa ajeteve të Kuranit, po që si mbarojmë do sot. Sepse ato janë disa ajete që në 1438 vjet të Islamit, që kur kanë zbrit, e deri sot e kësaj dite që ne do i nisim sot me lejen e të madhit Zot, nuk mund të imagjinohet se sa mendje i ka vënë punë. Nuk mund të imagjinohet se sa miliona dhe miliarda njerëz i ka bënë të lotojnë. Nuk e ke i den vla dhe motër të begatoft i madhi Zot se sa këto ajetet e zilat ne do t'i fillojmë sot kanë ndru jetë në njerëzve dhe i kanë këthy nga negativ në pozitiv, nga të humbër në udhëzimin e pastër Islam. Janë disa ajetet fundit të surës Zumer, të Kuranit famlart, la haula wa la quwwata illa billah për libër që zbriti i madhi Zot. Kuran e ka emrin, famlart dhe i begat është përcaktuar në Kuran. Çdo ajet i tij ka vlera të ndryshme të veçanta, këto që i përmendim ne kanë dimensionet jashtëzakonisht specifike dhe të veçanta që çdo musliman dhe muslimane duhet t'i di, t'i lexoj, t'i praktikoj, t'i kuptoj dhe t'i shijoj. Ajeti i parë. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Tha o ju njerëz, s'ka thon o ju musliman. Ka thonë o ju robrit e mi përgjithsisht, besimtar e jo besimtar, musliman e jo musliman, adhurus të një zotit vetëm, apo ju që adhuroni dhe zotra tjerë. Ka thonë o ju njerëz, o ju robrit e mi, s'ka specifiku në këtë rast, si që ka jetë tjerë që thotë, ja ju e ledhine me një, o ju që keni besuar. Këtu ka thonë, kul ja i badje ledhine e srefu ala e mfuzim, la të khnatu, mir rahmetillah, tha o ju robrit e mi, që në tokën time, pa drejtësisht, pa asë një drejt, e keni ngarku vetën me gjinafe pa fund. Një që zbeson fare ka bo gjinafin e mazmojimit, një që i bon zotit shoka pa ortaki ka shoqiru zotit vërtet dhe i zot tjetër të rem. Ne si musliman kemi bo gjinafe mbi tokë, se ne si jemi engjëj. Pra nda i madhi zot në këta ajet, është ajeti më shprezënës i Kuranit famlar dhe më gjithë përfshirës, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Tha o robrit e mi që veten e juaj e keni ngarkuar me shumë mëkate. Çfarë ndodh me njeriu kur e ngarkon veten me shumë mëkate? Se mëkati vëlla dhe motër të begatoft i madhi Zot është një mikrob për shpirtin. Është një goditje për shpirtin. Mëkati dhe gjinafi ta vjedh lumturinë e shpirtit. Ta merr lumturinë e jetës. Ta rënom ty lumturin edhe optimizmin e jetës. Nga jenë regull ti të ka pa i madhi Zot me gjithat mirat, vjen gjinafi dhe ti e humbë mirësin e jetës tënde. Ajo të vret ty ndërgjegjen dhe shpirtin pa fund. Dhe kjo ndodh me gjithë ne, kjo ndodh me gjithë njerëzit që janë gjallë përveç atyre që kanë vdek. Kush janë ato që kanë vdek? Pa vdek akoma realisht, ato që i ka vdek shpirti fare dhe sa do gjinave të bëjnë nuk e njën. Kanë vdek ato. Kurse ne po flasim për njerëz që akoma kanë shpirt gjallë, mund ta kenë shpirtin vetë smur, me smundje të rëndë, ato prapë ndjejnë të keqen e gjinafit,
njerëzit që e njënë më shumë idhësinë e mëkatit dhe gjinafit janë njerëzit më devotshëm, se e kam pastru ai shumë shpirtin e tyre sa gjinafi i dëmton shumë, ato është një mikrobi i rëndë shumë, i dëmton shumë sa ato janë aq të gjallë, sa mikrobi don t'i vdesë dhe ato e ndjen shumë, kurse ai që ka vdek i vjen gjinafi, ai as nuk ndjen varë asgjë, se është i shkatrur plotësisht. Pra nga shenjat, la uksimu bi jo me lkhijame, o la uksimu bi nefsi lewame, betohem pashat ditën e kiametit, betohem në shpirtin që është shumë qërtus. Shpirtin që është shumë qërtus, kush është ai muslimanit i cili është mirë, vjen gjinavi e mërzit atë e qërton. Pse bore, pse hidrove të madhin zot, pse e shkatrove lumturin e jetës tënde, pse e shkatrove progresin e jetës tënde, pse e more lumturin e jetës tënde, ishe optimist, pse e ktheve në pesimizm jetën tënde. Kjo është shpirti mirë. Kjo është tregon që akoma je gjallë dhe përmisohesh. Edhe shkon, po i madhi Zot i qofshin fal ati, e kur flet ai ka fol ai që na ka kriju, që e din mirë, ai e ka ditë mirë edhe për Tiranën, e ka ditë mirë edhe për Prishtinën, ditë për Shkupin, e ka ditë për Shqiptarin, kudo që janë në perëndim, dhe ja ka ditë atyre kushtet, dhe ja ka ditë atyre që mëkati është afër, dhe ja ka ditë atyre që gjinafi nuk është larg, dhe ja ka ditë për ne që jetojmë çdo ditë afër mëkatit dhe mund bim në të, dhe ka thonë, o ju robrit e mi, që e keni ngarkuar veten e juaj me shumë gjinafe, la të knatu min rahmetillah, mos e humni shpresën ke mëshira Zotit. Sa doj që ti keni qu gjinafet, deri në skajet e qeve, mos u mërzit. Pse? Inna Allahe jaghfiru dhunube gjemia, Allahu i falë gjitha gjinafet e jetës. Kështu ka thonë Kurani famlart. Pra ndaj thash, në 1438 vjet të jetës islame dhe kuranore, njerëzit në bazë të këtij ajeti janë furnizuar me emocion të jashtëzakonshëm, sepse njeriu ka nga atë që i mashtron shejtani, bën një gjinaf, bën dy, do ta lej unë atë. Pendohem ke Zoti, kthehesh mas javë. Pastaj pendohesh prap dhe më kthehesh prap mas tre ditësh, pendohesh prap nesër më kthehesh prap për një gjinaf dhe ti thu, unë s'jam për Islam, unë s'jam për këtë rrugë, unë duhet largohem fare. Unë jam i keq, unë që e kam afër shejtanit. Jo se Rahmani thret me këtë ajet, la taqnatu min rahmetillah. Inna Allahe jekfiru dhunju be gjemja, inna hu huel gafuru rahim. Tha jo, mos e hum shpresën kur, tha i është më mëshiru si mëshiruzve, është më i mëshiru shumë me njëriun se sa nëna me fmin. Tha i falë a i madhi Zot dhe se ka për problem, gjitha gjinafe që i ke bërti deri sot. Ti falë sot në gjuma, të pasron fare, bo është i engjit, bo është i fmija që den nga bargu i nënës. Pse, pse ndodhë kjo? Inna Allahe, sepse i madhi Zot thot është falës dhe mëshiru si madhë. Vetëm ki frik dy gjëra që po i bërë e s'falesh. E para pse thash është gjithë përfshirës si ajet, sepse i thret dha ato që i kam bosh shok Zotit kthehen në besimin e pasër ta besojnë atë një dhe një vetëm. Edhe ato që e kanë mohu Zotin kam bo këtë vepër penale të pafalshme në tokë, në qofë se kthehen dhe bohen musliman dhe besojnë Zotin, i fshihen gjitha gjinafet që i kam bërë dhe gjitha mohime deri në atë qast. Që të falen gjinafet, zdo t'i bosh dy gabime se pasaj malkohesh. E para, ti kërkosh falje dikujt tjetër përveç madhit Zot, la ilaha illallah. Si që janë ngatru disa fe, ose ideologi, ose sekte brënda nesh, me shku ke varri dhe me i thonë ati, o ti i dashmi Zotit më falë. E ke shkatru s'falesh kurma. Me shku ke mali shenjë, Zotit në valët, në basi ke lënë kanë atjerën, ke ishë zhaketën e ke lënë aty për bereqet falë, Zotit ty që e ke borë këtë. Se çdo të bëj kanë atjerë aty, vetëm i madhi Zot sa ti që shtita e vjedhin në një, e qëti gjaketën mas 5 minutash kush e di kush ta ka marë, por kjo është gjinaf, i madhë, por të thush aty është akoma dhe më i madhë që më falë o ti i shenë që ke kalu këtu. Kush se ditë në gjykimit, besimi i pasër, me argument, me Kurane, me hadithe, Islam me shkencë, jo Islam kotë, Islam ka thonë dikush atje ke shvija, apo dikush ke lagja, Islam real, ka thonë ditë në gjykimit del për parat madhit Zot. I thosë sundu si madhi qithësies dhe ky është gëzimi më i madh për çdo njëri, o robi im të kam falë. Faleminderit i madhi Zot pa fund për ty. Faleminderit që më ke falë. Tha e dim pse. Tha jo Zoti që ofsha falë, nuk e di qëfar vepre ime është bo sebeb që ti më ke falë. Më ke nderu me faljen tënde. Tha sepse ke qenë krenar në dynja dhe ke thonë gjithë jetën nuk më falë kush përveç madhi Zot. Ola je këfiru dhunube illa end, ke thonë gjithjetën, smi falë mu kuzuret, gjinafet, taksiratet që kam bo, padrejtësit që kam bo, për vetë sa i që më kryoj. Shisa lidhje bukur.
S'mi falë mu përveç se sun gjusit madhë qejve dhe tokës. Tha për këtët kam falë, se ke qenë njëri që e ke kuptu islamin drejt dhe ke thonë që ofë se më falë dikush, apo me shku ke hoxha, apo me shku ke një klerik tjetër. Ka në i bilet me mi falë gjinovët. Ikse je i falë tjepa i bitakshu njajtë. Kjo është gjinavi modhë. A i vetë kleriku, hoxha, kushdo qoftë, si numrojnë gjinavet për vete. Edhe në sesh dhe po gjinav, se ka ranë sesh dhe për Zotin e menon për punën e për shpinë. Do të falje e i gjinave ty, shfar ka kriju hoxha, shfar ka kriju kleriku tjetër, shfar ka kriju njerëzia, as tokën, as qiellin, as gjë, as mirësia, as ty s'ka kriju fare. I gjithë merita dhe i gjithë falja i takon madhit Zot. Tha e di pse të kam falë, i madhit Zot, tha nuk e di, tha të kam falë se më dynja ke qenë besimtari drejt me kuptim islam, ke thonë s'mi falë gjinave të mija, kusturët e mija, vetë se i madhi Allah vetë. Dhe unë dha për këtët kam falë tjera ti ke gjitha më gjenet që përblim. Dhe e dyta, mos guzo, si shna është bori pjesë për i nesh zakon, ty thush tjetëri së të falë Allahu ty. O gjinafjarë, o më katarë, o i keqë, së të falë Zotit ty. Më usjel ashtë për me tjerët, më usjel keqë me tjerët. I ke pa ca, shovin, edhe kur me të pa ma të që me ndënë që je gabim, si lën ashtë. Zdike gjën nga feja ti, që ke i devijum ti, që ke sekt këti. Këto kanë agenda tjera, ti mos u merë fare me këto ti. Po ti mos e bon këte gabim se i madhi Zot dënon pasaj. I madhi Zot me e boti këte që mi i thonë tjetrit, gjinafjar, i devijum, i keq, ti zbon, e shef që gjinave zbon, që ke ignorant, ti s'falë Zoti. A di që të bon i madhi Zot, ti i thua ti i këshu, kur ti nuk falesh, në zjarë gjenemi shkon. Dy vleze kanë qenë pri gjaku. Na didhë vërtet të regonë Muhamedi a.s. Dhe njëri ishte vese. I e ta i kështë kaplu, pinte alkohol, në kishte dëshirë femrat. Shëshri e keqe lunë të bigjos, e kishin mbuluat e veset. Laj tjetër, me namaz, me agjërim, ndo është ta ka qenë horë si puna jonë, se së tregohet me specifika se hadithi është esencial, edhe si kur e kështë sprovuat lajnë tjetës sa i ere shifte, me i folier me butësi, me i folier me mirësi, me e këshilu i jerë, me i amaru i halë, me i amaru i punë, me i busqesh i jerë, janë zihu jetën lajtë, o gjinafqar, o pianec, o bijosqi, o i keq, o këshu, dhe i lesh to apo nuk e ke i den që a ka përgjet. E a i amë më mleratë, e ke parësysh kur je me vesë, zdo me dëmë tënde, se ti si e knaq me vesë të tuja, sa e shikon të prapë. O gjinafqar, ty s'fal kur Allahu i tha i dite. La haule, wa la quwwata illa billah. Ku sheti Zoti? Ku dindi, fal apo s'fal i madhi, Zot mund të ketë 1000 arsyetime që Zoti do ta falin ditë gjykimi. Tha, o mëkatar, o ti që je pianec. Imagjino, a është gjua e një muslimani kjo? A është gjua e një muslimane e kjo? Profeti alayhis salam e çuditshme. I erdhi njëri i pishëm sytë profetit, subhanallah al-adhim. Ne kemi ëndër, me e pa në ëndër, jo ta kishe realisht, live. A i, e kështë të bohat gabim, ishte ideur totalisht dhe qëlloj për para profetit a.s. E kështë shtyrë shëjtani me i mëkat ka ismat, për para profetit, turpi maf. Dhe profeti, bashkë me shokët, ishte sa e pan u ngret njëri. Tha, të malkoft Allahu. I tha ati që i kështë pirë, edhe e bon i lanet, e malkoj, tha jo, Muhamedi a.s. Tha jo, mos e bon atë, sepse tha i e donë Allahun dhe dërgumin e ti. Se ne zbëjmë gjinave, ne? Ku del t'u e drejta ti thush tjetrit, malkum qofsh, i shkatru mje, stfalë Allah, kush je ti? Pse i merë këto drejta ti që i ka vetëm Zoti gjithësisë? Më qëfë se je i sinqert, se këta e bëjnë dhe të pas sinqert, që durme nga tru njërzim, po dhe më qëfë se je i sinqert, mos e bën kur këtë gabim. Por, këshilo me urtësi, me menquri, dhe këshilo pakër pak, se ke i mi kusure vetë regulot tuja djerë. Mos bësi profesori më katit, kotë se ti ke, dhe kemi pa fund vetë gjinave, mos të rrim gjithë ditën dhe umarë me tjerët. Një këshilë të përgjithshme, dhe vazhdo jetën se i ke vetë kusure sa të dush me ti numru, së numron me kompjuterin bashkohor. Që ke që merësh me tjerët?
Kur të del rasti në familje, kudo, me butësi, me menquri, dhe duke ja thonë drejt tjetrit, o filan, ti e ke këtë mëkat, po, kam unë më shumë se ty, hajt ti lem gjithë bashkë mëkatet që kemi. Kjo është gjua e një muslimanit menqur, vizionar, që ka kuptu islam real, jo mashtrus që sillet majtas djathas, që është fut në mjaltin, në esencën, në bukurin dhe pastërtin e Kuranit. Ky person, kur i tha, ty Allah us t'fal, lajt vet, u hidhru i madhi zot. E mas pak ko është i ndodhë aksident. Ky që kështë qenë me këto vese, i ditë kështë thonë me njetë. Kështë thonë, do këthej. Alkoli, së mëzori faqe bardhë. Rruga me femra, nuk më lanë asë një loj digniteti njetë. Rruga e bigjozit, asë një të mirë s'pash. Ate lekë që du t'ja qoqë e fmive, ja qova njëri u t'huj që kështë hapë qëndrën e bigjozit. Gjitha këto mu më shkatrunë. I madhi zot mi e forcë, unë du me këthy ke rruga pasër dhe e mirë islame. Mos u qudit la, dhe a i që ty s'ta pret mendje që mund të kthej, a i kthen dhe ti quditesh. As njëri, sa është i gjallë, mos guxo me thonë, ky zbot kur musliman, bohet a i dhe më i mirë se ty. Edhe u këthy, tha i madhi zot, me njët pasër, më kthej ke rruga jote, kam po shumë gjinafe, po dera jote i madhi zot është e hapur për të falë. Mbas pak kosh, aksident të dy vlezit vdesi. Tregon profeti alayhis salam. Dalin për para sundusit mas gjithsis. Tha, o ti që u pendove të kam falë, shkon në gjenet. Tha, ti që i thej këtis të kam falë, ti si e falë, shkon në gjenet. Thot profeti alayhis salam. Mëse nga tro vetën, me thonë, filanin se falë, mund falë, tjetrin e falë, ule kokën, bo u besimtari sinqert, i qofshim falë, madhit zot, të kemi njetë me na falë neve. Mësu merë me tjeret, sepse ti nuk je zot në tokë. Sugjero, shilo, me butësi, si që kërkon islami, në formën më të mirë, jo me inat, kul ja i badje ledhine esrefu ala enfusihim la, të khnatum min rahmetila. Ta një e lam, nuk i themi askujt, nuk merim me askon, merim me vetën ton. I madhi zot në raport me ne gjithë sahabë, ka nërat akor që ky është ajeti më i mshirë shumë i Kuranit, mos e umë një shprezë, një mshira i zotit, se i falë gjitha gjinafet i madhi zot. Prandaj ti gëzohu sot për gjuma, sot pa dal nga namazi kur të mbarojmë, thuj i madhi zot kusur e kam, mi falë gjitha, pendohem këty, e taj bu, minë e dhembi, kemen la dhembele, ku shpendohet për i gjinaf, është i soj se i që se ka bo fare. Bone i gjinaf, elhamdulillah, bone i gjinaf, s'ka gjo me të ndalu ty mos me e bo, ose mu, i e fiksu, da e boj, të vjen men, ka thonë Allahu këshu, vje shejtani hasë s'ka gjë. Dhe e bon. E dinin i madhi zotë të se vetë ka kryu. Thotë profeti alayhis salam, deri në 6 orë. Nuk e shkruan engjëlli që shkruan veprat e këqija, se po u pendove brenda 6 orës ta falat gjinaf. Andaj gëzohu vlla dhe motër të begatoft i madhi zotë, sepse falen gjitha gjinafet. Edhe mbasi e ke bërë gjinafin, je përpjek mos me e bo dhe e bën 6 orë ke kohë të falet ai gjinaf. Nëse ti thuaj i madhi Zot e bëra më fal pas madhështinë tënde, se shkruan fare ai nuk e gjeti fare në ditë gjykimit atë. Prandaj thot, po që të plotësohet kushti për t'u fal, thot wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Tha ktheuni me pendim, vazhdon ajeti vijus. Tha ktheuni me pendim tek i madhi Zot përpara se t'ju vi juve vdekja. Dhe kushti dytë, esencial se çfarë ndodh, ka një për logaritje të mrekullueshme Kurani, se më qofë se e shlon vetën në gjinafe, për shumë, po talim hu të bëjmë vetëm kaqë, alhamdulillah, dhëtë gjemati, dalim bëjmë gjinafe. Këshu i bjen me të shkatru zotit ty, se më qofë se apet dera totalisht, bo qëfar dush, u shkatrove ti. Ka thonë, diqeni atë më të bukërën që ju kam zbrit për Kurani në famlartë. Se që ndodhë, përqëndrohesh në Kuran, përqëndrohesh në Islam, e kupton atë drejt, bon pak gjinafe pra. Se qatë vleti pastaj që u bore musliman, më qofë se ti e musliman, tjetëri është jashtë islamit, i musliman bënë më shumë gjinave, sa i që sësh musliman, qatë vleti që u bore musliman, qatë vleti që sytë të ujtë vyra pa në Kuranin famlartë dhe e lexun, qfarë vleti ty që u informove për Muhammedin a.s. dhe njetën brilant të ti, qfarë vleti ty që erdhe në gjuma dhe dëgjove fjalën në fushë i plotit. Pra ndaj thot, meruni dhe afroni afër, Kuranit famlart, më të bukur se unë ju zbrita përpara se t'ju vi paprit mas vdekja dhe pastaj s'ka mendim. Ç'a ndodh? Thot Zoti gjithësisë tre grupe, që i përmend këto njëra mas tjetrës. Grupi i parë, se ka njoft Kuranin. I ka shku dikush dhe i ka fol e ka tallat. I ka bër ironi.
Thot kush nuk ndjek Kurani dhe spendohet. Thot ente khule nefsu ja hasret ala ma farraktu fi gjembila o inkuntu lëmine sakhirin. Thot grupi parë që vdesje, ka plon vdekje dhe s'ka bor asnjërin për i këtyre. Thot mjerë për mua. Çfarë kam lënë unë pa i kry ka ato që murdhëroi madhi Zot dhe kam qenë nga ato që tallesh me fenë e ti. Ky është grupi parë. Grupi dytë e përmend ente khule lau anna Allahe hadani le kuntu minel muttëqin. Kjo që e thash fillim kur e nisa. Grupi dytë kur vdes dhe shkon atje ke i madhi Zot, thot atë më kishtë të udhëzu Zotit, isha bërë nga njerëzit e devotshëm, se këtu s'pas ka vlera si gjo përveç devotshmërisë. Kur e komentojnë, thojnë, shpirti keqe ka pas, vazhdon me të keqe, tha si kur më Zotit më kishtë të udhëzu, a, Zotit la pa udhëzim pra atër. Pse qejt dhe tokën për shfar i kryoj? Kuranin për shfar e zbriti? Librat e shenjë për para për shfar i zbriti? Profeti Muhammed a.s. për shfar erdi? Profetet për para për shfar erdhen? Logjikën për çfarë dha, shikimin për çfarë dha, dëgjimin për çfarë dha, të folurin për çfarë dha. Nuk janë gjithë këto autostrada e këndshme udhëzimet që ti të futesh dhe të ecësh në të dhe pa turp në mënyrë që sharake thon lau an Allah hadani le kuntu min al muttaqin. Nuk ishte udhëzuar i madhi Zot, unë do isha nga ato të devotshmit. Jo, jo, s'ke dash vet. S'ke dash më u bëj devotshëm. E ke neglizhu këtë punë. Jetall me fen. Ke thonë, vetëm a i gjipo veprat mira, vetëm a i është imbarum, tjerët mashtruset janë në rrugë drejt. Ja, shef firan mashtruset eci, firan mashtruset eci, intriganti eci, a i që është i keq eci, i mirë, i shqipo ka veprat mira, s'ka vlerë, s'ta ka pas Zoti, ja ke pas vetës, s'ke kuptua si e rrëtësit e kësa i bote. E u të kule, i treti, hinë të rallë adhabe, i treti thotë, kure shef dënimin e zjarë i gjenemi, thotë, a kam në i shansë të kthejem dhe jerë në dynja. Ja. Për çfarë? Sle në deshje futbol i papa. Që me të këthy pra? Pra futbol dhe shofësh. I tha i grut, modit zot, më këthej dhe jesh, fërë të këthej, sle telenovel papa, vetëm për fenës kishe ko. Këto janë tre grupet që pëtregon i madhi zot që pëndohen, ke ishin këtë botë. 70 vjeç, ti isha dhe jeri ri, gjithë jetë akshu ishko i shqiptarve. Ti isha dhe jeri ri, po, 10 doktoratura kështë për të bërë. Sa ke baru gjimnazin me zorë? Gjithë jetë a pëndim. Kam pas talent shumë futbol. Messi asi gjosë, është unë më i mirë se ai. Po pse s'lujte? Isha i çik për tas. Çfarë vlejti? Kështu do bëj. Po të njëjtët jemi në ditë gjykimit. A ka ndaj shans prapë të kthehem unë në atë botë? Jo, se për herë të tretë ka filluar një telenovel, për herë të tretë po e shohin shqiptarët. Ku ne kemi dispozicion? Më kthe edhe një herë tha njëri 65 vjeç, po të dalsh aty ke rruga, akoma duke luajt dominosh. Çfarë me të kthejmë aty? I ke gjitha situatat. Kështë ka vajnë ty që s'po ecën, e një gjënë e zanin s'vje për gjuma. Shikon ju jetë natën, s'me ndonë një që a ka zotë. Shkove 65 vjeç dhe do thush a ne më kthej dhe jërë. E që me të kthej prap ty mo? Ti gjithë kohën e kishtë në dispozicion, për bilardën e gjete kohën, për dominon e gjete kohën, për tavlën e gjete kohën, qëfar të pengoj ty që nuk u bore musliman? Pra ti i ke pas gjitha kushtet për të bo. Por qëfar të pengoj ty me u bo musliman, se ishe me ndje madhë? Ty të pengoj me u bo musliman, sepse ty të mashtrun mediat. Ty të, a di shfar të pengoj ti me u bo musliman, se ti ishe ignorant, se zdishe. A di shfar të shfar të pengoj ty, se ty të u bo gjinafi dhe të njit me shpirtin ta dhe kishe me në gjithë ditën, ke mëkatet. A di shfar të pengoj ty që të bo është musliman, sepse si ishe jeri menqër të dëgjojshë ato që vlisin për venë. Ty të mashtrun njerëzit që ishin pa fe dhe ti ngele dhe kërkon me ardh, i ke pas gjitha favoret edhe kushtet. Por më ndimasia, gjinafi nuk lan dhe Zoti i jep përgjigje, bela, ka të gjahet ka ajati fe këtë dhebë të bjaus të këtë bërto, kun të minel ka afirin. Tha jo, s'ka këthi më, sepse ta dhami dynja, ishe më ndjemad, ishe mohus dhe vazhdove jetën tënde pa e kujtu i jertë madhin Zot. O vlejzër motrë ndëruara, a do bojmi dhe ne që kur t'japim shpirtin themi, mjerë për mu që e glash pa i zbatu ato që mërdroj Zoti. A do bojmi që shara, kur të hikim botën tjetër dhe themi si kur Zotin botë e devoqëm, gjitha kushtet i kemi u bojt e devoqëm këtë botë. A do bojmi nga ato që kur shofim zjarë në gjeni, më kthej dhe jeri i madhi Zotë, e kishe dispozicion shtë gjë, jetë pa fund të kishe, pëse se bore? Apo do bojmi nga më një mëdhët, nga më husit, nga ato që shtë gjë e bëjmë këtë botë përveç lidhjen me të madhin Zotë, atëherë s'ka vlerë, ke dalë jashtë qëllimit. Qofë se të begatoni madhi Zotë u jënë gjilla u ledhine të ka u bime fazjet im dhe ato që ishin devotëshëm i shpërblen Zotë i me dhuratat pa fund më atje.
Këto janë ajetet e surës Zumer që po vlasim ne, që e ndriçojnë logjikën e njeriut, i japin njeriut kuptimin e vërtet, që ka të bëjë me qinë, me të plot fuqishmin Allah. Wa ma qadrullah, këtë vetëm do ta them, s'do ta komentojmë. Wa ma qadrullah haqqa qadri, wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyama wa samawati matwiyatun bi yamini subhanahu wa ta'ala ma yushrikun. Tha njerëzit në tokë si ashmun Zotit madhështin që i takon. Pse vëlla dhe motër të begatoft i madhi Zot, sa i madhërisëm është ai? Çfarë çmimi ka? Thot, në ditën e gjykimit do ta shikoni që tokën gjithë që ju mashtrut në të do ta ketë në grushtin e tij. Qej totalisht shkenca po mahnitet me to do t'i ketë mbështjellur dhe të përulura në djathën e tij. I larësuar është Zoti i gjithësisë nga ato që i shoqërojnë atij njerëzit. Dhe subhanallahu al-azim, dhe me këtë e mbyll, kur i erdhi Xhibrail emini dhe i tha Muhammed, po ti them ajetet e surës Zumer, wa ma qadrullah haqqa qadri. Dhe njerëzit në tokë s'pe jashmojnë Zotit madhështin që i takon toka është në grushtin e ti dhe qejtë në bështjerë në djathën e ti, i lartësuar është ta inga qëfar i shoqërojnë njerëzia, hypin minber gjamis dhe ka fillu duke e recitu, o ma, kaderullah, Muhammed Mustafa, alej salatu e selam, që e kishtë e Kuranin në esensën e shpirtit dhe zemrës ti, dhe thot pasha Zotin sahabët që kanë qenë aty, kur ka fillu duke e recitu këta jetë me madhështi, me fuqi, duke folë për gjithë fuqishmin Zot, filloj mimberi, deri sa u afrum se thamë, po bjen profeti bashkë me mimberin, se filloj dridhej. Dhe mbasi u dridh dhe mimberin atë kohë u dridhshin zemrët atyre burrave të mëdhej që ja shpërndan islamin dhe e majtën atë me dinjitet dhe i tregun botës me forcë shpirtërore, me forcë morale, me forcë arsyetimi, me forcë logjike, me forcë vizioni, dolën pa dhe i tregun botës në atë kohë që islami fillon mirësi dhe mbyllet mirësi, islam do thot besim Zot dhe veprat mira, islam do thot moral dhe në fund është sjellje, islam do thot e bukur dhe e bukur mbaron, islam do thot jetë, islam do të thot dinjitet, islam do të thot fisikëri, islam do të thot jetosh me Zotin tënd, islam do të thot kënaqesh me veten tënde, islam do të thot vdesësh lehtë, islam do të thot dalësh krenar ditë gjykimit, islam do të thot shkosh në xhenetet e përjetshme. Këtë e bën sahabët, këtë s'po e bëjmë ne dot sot. Sot ne kanë thënë islamin ton terrorizëm. E ne s'po jemi denj me shkollim, me lexim, me studim, me dinjitet, me moral, me vepra të mira, ti tregojmë tokës që kjo është mashtrim, islami real është ky. Ne s'po e bëjmë, ato e bën. Mësusi i madh i njerëzis, Muhamedi a.s. ja mësoj dhe ato e përthithën mjaltin e islamit. Ne kemi ngel në klasë sot. S'po dhejmë ne të gjami sabagve, përgjësisht. Allahu na udhëzoft. Lezër edhe motrat të nderuara. Shiloj vetën time në radhë parë dhe gjithë se cilin për jush. Për të qenë njerëz të përkushtuar, të daluar dhe të mirë në rrugën e sundusit fuqiplot. Në gjuhën e Jahjas dhe në gjuhën e Isas në Kur'an thuhet wasalamun alejje, jau me ulitu. Edhe Jahjaj, edhe Isaj kanë thënë, paqja e Zotit ishte me mua ditën kur linda, ditën kur do të vdesë, edhe ditën kur do të dalë për para të madhit Zot. Të njëjtën gjë, në surën Merjem, ka thënë edhe Jahja, edhe Isaj. Pra, hapin në horizontet islame, na japin neve një informacion të detajuar për etapat më të vështira dhe më kryesore dhe më madhore që do kalojmë gjithë se cili prej nesh. La dhe motër të begatoft i madhi Zot, në etapën e parë, si gjithmonë, në etapën e parë të vështirë, si gjithmonë, ne s'kemi qenë pjesë e saj, ka qenë paqja dhe kujdesi i madh hyjnor. Paqja, thonë të dy, ato ka qenë me mua ditën kur linda, kjo është etapa parë, kjo është pjesa parë, ne këtu s'kemi pas pjesë, këtu ka qenë drejtë për drejtë i kujdesi i madh i Zot. Çdo njeri që lind nga barku i nënës ti është i vogël, s'ka fuqi, s'ka mendim dhe s'mund ta ndihmoj veten e vet. Ka qenë kujdesi i madhit Zot dhe paqja që ka zbrit ai që ne jemi të plot në krijim në këtë botë. Momenti i dytë që është përpara, nuk ka kaluar akoma për ne që jemi akoma në këtë botë. Shumë i rëndësishëm, shumë madhor,
Her pas here shumë I frikshëm, ditën kur do të ndajemi nga kjo botë. Dhe e treta, një ditë shumë e madhe, dita e gjykimit, dita kur do dalim për para të madhit Zot. Kjo pjesa e parë, thot e gjeta paqen, dhe këtu është e Zotit drejt për drejti pas një lloj sebebi tonin, kurse për vdekjen edhe për ditën e gjykimit ne jemi pjesë e saj. E kemi në dorë. Këtu ka nevojë për xhihadin e madh. Çfarë është xhihadi I madh? Se ndoshta e ke dëgjuar shpesh fjalën xhihad. Ai di kush quhet xhihad I madh? Xhihad nga arabishtja do thot përpjekje. Ai di vëllai dhe motër çfarë do thot fjala xhihad I madh? Xhihad I madh do të thot ta përsosësh veten tënde. Xhihad I madh do të thot të jesh njëri I dishëm. Xhihad I madh do të thot që pasionin, vese dhe epshet e këshia ti minimizosh. Gjihadi madhë do të thot që nga ty të rezatoj mirësia, sjelja, korektësia, digniteti I krenaria. Kjo quhet përpjekja e madhe në islam, që njeriu të përsosi sa më shumë vetën e ti. Për këtë arsye u urdhrua muslimani dhe muslimani atë falet 5 herë. Për këtë arsye u vua dhe u sankcionua një herë në javë xhumaja. Për këtë arsye vjen çdo vit Ramazani. Për këtë arsye është haxhi që njeriu në këtë motor të madh islam të përsoset sa më shumë. Lexoje Kur'anin famlart. Her pas here të jep ty parime. Të sinjalizon ti virtyte. Të sqaron ty episodet mrekullueshme të jetës që ti gjithmonë çdo ditë më shumë të larsohesh. Kjo është përpjekja e madhe. Etapën e parë, desh I madhi Zot asnjëherë nga ne nuk më ta marri përsipër vëllai dhe motër e nderuar që thotë dëgjoj, kur linda nga barku nënës isha I fortë dhe dola vetëm këtë botë. Nuk e themi dot. Ajo që s'duhet ta themi ne mas kësaj, hasha lillah, mos e bën këtë gabim që të thush që erdha rastisht në këtë botë. Po thuj faleminderit I madhi Zot që më solla. Sot shkenca ka evoluar dhe inshallah dhe gjithmonë më shumë evoluon për të mirën e njerëzimit. Por sado që ka evoluar, jo 7 miliard fëmijë, por një fëmijë akoma nuk është prodhuar. Një fëmijë akoma nuk është krijuar. Dhe mos e bën gabimin e madh thush që ne që jemi 7 miliard aktualisht dhe kemi kaluar 7 miliard që kemi qenë gjithë që kemi lindur në bashkë nënave tona, mos ja vë atë rastisë se ke bën një gjinaf të madh. Por të nxori me kujdesin e ti dhe me paqen e ti në këtë botë, thuj faleminderit I madh I Zot, po thuj edhe një gjë tjetër. Thuj që në dy etapat e tjera do përgatitem. Tani, bëjmë, shtrojmë pyetje, ajta kthejmë islamin praktik si që është. Etapa dytë, sinjalizon Jahjai dhe Isai në Kur'an, alejhim as-salam. Na thonë që nga çështjet më të vështira të njeriu është kur do të largohet nga kjo botë, ajo që quhet vdekja. Dhe thotë, të dy sinjalizojnë dhe thonë, Zoti më ka premtuar që kur të vdes dhe të largohem nga kjo botë, do jetë kujdesi dhe paqja e ti me mua. Tani, shtrojmë pyetje. Edhe do ta them dhe transmetimin që e shpjegon, po pyetja është hipotetike. A e dum në vdekjen apo e urrejmë? A e dum në vdekjen apo e urrejmë? Pejgamberi alayhiselam në shtëpi, shtëpinë vet. Fë subhanallahu al-azim siç fliste ai. Bashortja vet Aisha ishte aty. Tha pejgamberi, në shtëpi vet ishte. Pa I kuta që ishte me Zotin. Tha, mene habbe liqa Allah, habbe Allahu liqa. Tha, kush donë që të takohet me Zotin, Zotin donë të takohet atë, kush nuk e donë takimin me Zotin, Zotin e urren takimin me të. Subhanallah, është fjallë rron, është fjallë me pesh, me I fjallë në pikpamjet parë, në kontekstin e parë, vjen që kush e donë takimin me Zotin, pra do me vdek të takoj Zotin. Edhe kush e urrej ka këtë gjë që të vdes, atëherë Zoti e urren atë hasha lillah. Pra vjen shumë rënd dhe Aisha ishte e drejtë për drejtë. Bashortja vet ishte aty. Tha ja Resulullah. Tha u dërguam I Zotit, po ne e urrejmë vdekjen, ne nuk e presim vdekjen me dashuri dhe me qef. Drejt. Po ishte fjalë që do të përgjigje se mos po bënden ai gabim të madh. Po e drejtë për drejtë tha o Resulullah. Ne tha nuk e presim me që vdek, ne urrem vdekje. A ka thonë të vërtetën atë saktën, ka thonë të vërtetën në fakt. Ka thonë atë që është natyre njërzore. Dhe deri sa të shkatrohet kjo botë,
shumica maksimale, 99.9% e njerëzve urejnë vdekjen përveç 1% të vogël. Që do ta themi kush janë. Por është në krijimin e njerëzit që ta urrej edhe ta ketë diçka të rëndë me vdekje. Është brenda normalitetit njerëzor, s'ka kurvar gabimi këtu. Dhe pejgamberi ja shpjegoi, e keq kuptove ai se tha. E keq kuptove se unë këtë shprehje e thash kur njeriu është duke dhënë shpirt, vin engjëjt dhe e përgëzojnë. Çfarë e përgëzojnë engjëjt? Çfarë do ndodhi me ne vëllezër motër? Thon më qartë. E shpjegoni më atë Zot surën Fusilat, çfarë do ndodhi? Për çfarë kishte fjalën profeti? Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Tha ato që kanë besuar të madhin Zot dhe janë të qëndrueshëm në besimin e fesë islame. Edhe vjen koha, edhe ato do vdesin. Edhe pejgamberët kanë dek. Gjithë uljat e Zotit që kanë qenë përpara kanë shkuar ke i madhi Zot, kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Çdo krijesë do ta shohë vdekjen, gjithë do vini ke unë. Zoti shpjegon këtë që të po thoshte profeti, ato të cilët do të besojnë dhe mbajnë fuqishëm besimin e tyre, te të në zelul me laike, zbresin engjët dhe i thojnë, Ella të khafu, wala tahzenu. I thojnë, direktesis, a tham që është e rëndë shumë, e kështë thonë Jahjaj dhe Isaj, pa që Zotit është me mund ditën kur linda, kur do vdesë dhe kur do të dalë para Zotit. Tu ka nevoj për një support, ka nevoj për një ndim të madhe nga Zotit. Dhe i e bjen për besimtarët dhe besimtarët e ndershme, thot ato cilët thanë, Zoti është i vërteti dhe janë të fuqishëm fejnë islam, thot, i zbresin engjët dhe i thojnë, mos u dëshpro dhe mos u frikso. Kanë thonë dietarët, i thojnë, mos u dëshpro për familjen që le, se Zoti nuk do t'i harrojë ato, dhe mos u frikso për udhtimin botën tjetër, se ne jemi me ty. O e bëshiru, vazhdo na jeti, bil gjennet i leti kuntum të adun, jo, të friksojni, kurse si, ju sot po përgëzojni me gjenetin e përjetëshëm ku do t'jeni për gjithmonë. Do t'keni në të qa ju donë shpirti dhe qa ju donë zemra, se vetë do t'ju prejsi si miqë, Zoti gjithësis. Dhe profeti dha oa ishe, kur njeri ju po jep shpirt dhe e merë këtë përgëzim, thot, o sa mirë të atakoj Zotin, e Zoti donë të atakojet. Kur njeri ju t'i thonë këto fjalë, pra është në mundimin e dhënjes shpirtit, i vinë këto fjalë qetësohet dhe e zën paqja dhe kujdesi Zotit. Dhe ai në shpirtin e tij thotë, o Zot, ku je, vi takoj sa i miri e ti. Dhe kur ai thotë kështu, Zoti e don atë. Kurse kur i vjen dhe i thotë, njeri i keq ke qenë shumë, krime ke bërë, gjakun dhe djersën e njerëzve ke pi, zhullume pafund i ke bën tokën time. I thotë i madhi Zot, dhe engjëjt nuk e përgëzojnë, po i tregojnë dënimin, a i thot, oh, nuk du takim me Zotin, se unë pas kam dënim, Zotin se don takimin me ta. E u qetësua ishja. Se kujtoj se, robi duke ne, thot, pa kur po vdes, nuk është kjo. Islami është shumë i bukur, shumë i logjikshëm, shumë i natyrshëm, shumë racional. Dhe ishja ka pasi tip që ishte shumë e drejt për drejt. Ishte i dite, thot, erdi pejgamberi në shtëpi, me tregu pak natyrën, dhe e pash thot që ishte shumë në qef. Ishte shumë i gëzuar profeti, edhe Aisha përfitote nga këto raste. U afru dhe i tha, ja Rasul Allah, o i dërgumi Zotit, po i tha ai, bon një lutje për mu, bon një lutje të mirë për mu. Dhe pejgamberi u mendu tha, Allahumma, i madhi Zot, falja ishen më katët që i ka, të më parshme dhe të më vonshme, të fshetat, edhe ato që i bon haptas. Ashtë i dua që nga kam su profetit dhe neve. Aisha u egzaktua dhe u knaq pa masë. Sa thot, aq shumë qesha dhe u knaqa, sa rash në prehrin e pejgamberit Muhammed a.s. E pejgamberi u çudit. Tha ua ishe, çfarë knaqi ka shumë? Lutja që unë bora për ty? Po pasha të madhin Zot, tha, e kush nuk knaqet për lutjet e tuaja? Tha, po a i din ti ua ishe, që unë 5 herë që falem dit, unë këte lutje e bëj për gjithë musliman dhe muslimanet. Pra që u knaqi ka shumë, unë nuk e bëra vetëm për ty. Unë sa herë falem dhe vej kokës sesh dhe them, o Zot, pejgamberi Muhammed a.s. fali gjithë musliman dhe muslimanët. Ato që ishin në të kohë dhe deri sa të bëhet kiameti, mëkatet e haptas dhe të fshehtas, të parë dhe të fundit. Se ti i madhi Zot je falës i madh. Pra ishte, a isha e drejtë për drejtë. Për këtë arsye vëllezër dhe motra të nderuara. Asnjë njeri nuk e pret vdekjen edhe sot që me zorë, inshallah sot, inshallah nesër, se islami është praktik, kur bashortja e pejgamberit, Aisha,
bashortja e pejgamberit Muhammed alayhis salam që ishte në familjen profetike thotë e urrejnë vdekjen, pra kjo është në natyrshmërinë e njerëzve. Por ka disa njerëz ato janë shumë të veçantë. Por ne jemi tek ajo që gjithë secili prej nesh, nëse I madhi Zot kur linde, vllah dhe motër, nëse kur linde u kujdes për ty dhe dole në paqe, jemi këto që jemi në këtë botë, dy tjera duhet të punojmë për atë. Mos u mashtro, mos lejo askënd të të mashtroj, mos lejo askënd të marri timonin e jetës tënde, mos lejo askënd thotë që nuk funksionon vetëm me harëmlëqje dhe me të këqija. Po bëu më I fuqishëm se kur, më besimtar dhe besimtare se kur, më I përkushtuar ke I madhi Zot se kur, më I përkushtuar se Kurani famlar se kur, më I përkushtuar për të ndjekur rrugën e profetëve dhe Muhammed Mustafas në veçanti, më I përkushtuar se kur ke dija, ke morali, ke lirësia, larg mashtrimit, larg intrigës, dash xhelozisë, larg urrëties, larg çdo të keqe, afër me të madhin Zot, larg me shejtanin e mallkum, afër me njeriu në mirë, larg me të keqin, afër me diturinë, larg me ignorancën, afër me drejtën, larg me errësirën. Kjo është muslimani, edhe muslimani edhe I vendos për këtë dhe mos lejo askënd timonin e jetës sate ta çojë ke e keqja. Sepse kështu e humb këtë botë dhe e humb dhe fiton atje vetë se xhenemin as gjë më shumë. Kështu, nëse ecën me këto parime, do të ecim gjithë dhe do të mundohemi dhe do të kërkojmë falje për kusuret, do vdesim me paqe dhe do kujdeset Zotin çastet që po japim shpirt. Dhe e njëjta gjë vazhdon. Kjo është për 99.9%. Po kjo nuk është për disa shumë të rrallë si vetë pejgamberi Muhammed alayhis salam. Ai nuk e kishte problem vdekjen dhe ai donte të ikte nga kjo botë. A është kështu? Po kështu është. A I doli në xhami kur ishte I smur dhe tha, o njerëz, e gjithë u shtangën, tha dikujt në këtë botë, po jo për vete, po e dha me shembull, I ka thënë I madhi Zot, a dënë të vish dhe kun, apo të jetosh sa të dëshirosh. Njerëz I s'po e kuptonin. Tha ky njeri, fakt e kështë për vete, zgjodhi, Zotin e gjithësisë dhe dashurinë dhe shoqërimin me të dhe kurse si këtë botë. Njerëzit gjithë secili filluan duke vrarë mendjen për çin e ka. Vetëm njëri e kuptoi Ebu Bekri, u shkri në vaj në çast. Ah ja Rasulullah, tha ai dërguar I Zotit. Qofsh I bekuar më shumë se baba dhe nëna jon. Ai e kuptoi që pejgamberi po biste për veten, tjerët nuk e kuptuan. Dhe pejgamberit ju la kjo zgjidhje. Dhe I zgjodhi të madhin Zot dhe iku me shpeci nga kjo botë për të afru afër sundusit madh gjithësisë. Umar ibn al-Khattab, shoku I vetë, se s'po I përmend gjithë, I bëjnë atentat. Kur ishte duke falë namazin e sabahut, e godasi, dhe plagoset në plagosin që do të vdiste. Dhe I tha doktori, Umar, tha, kohët e fundit janë tjetës sënde, pra minutat, orët ose ditë e fundit, nuk u mërzitë. Djali vetë e mban të këtu në kofshën e ti, kokën. Tha birë, o merin madhë, po jetën kushtut madhët zëtë. Tha birë, po baba tha, lere kokën e babës tha, vendosja më tokë. Tha pse babun? Tha vendosja, se mdoshta zëtë I më shef në gjendje dhe më mëshiron. Allah, Allah. Duke e di që zëtë jo shumë mëshirës tha, më vendosë në tokë, tha, ty kokën ti me vendosë, s'ka problem birë. Tha, po pse babu, më të maj, kam se babe. Tha, jo, bje. Ndoshta ma shef zoti ashtu, në të gjendje, dhe thot, e kam mëshiru o meri. A u trem se po vdes, kur? Tha, shkoni të ka isha. Pejgamberi a.s. kishte thonë, ku vdes pejgamberi aty varosët? Dhe vdish dhe u varosë aty. Pastaj vdish babai, a ishe se bubekri, shoku më ngusht u varosë aty. Vari tret që ishte vendos, ishte për a ishen. O meri, nuk u trem nga vdekja, kishte I halë më të malë se sa. Kështë I halë tjetër, tha shkoni ka ishja dhe thuj, Omeri ka thonë, a ka mundësi, ndoshta është pytje edhe kërkese pa logikshme, po e kam me zemër dhe me shpirë. Shi prokupimi, I kështë thonë doktori do vdesësh, me në thonë neve doktori do vdesësh, mendoj e vetë qa mendojnë për atë qastë. E kështë halin ku, të varosta aty me pejgamberin edhe me Ebu Bekrin. Dhe I vjen djali vetë dhe I thotë, o a ishe, Omeri ka një kërkesë. E ronë si kërkesa, ishe donë të vetë ishte me bashkëshortin dhe me babën. Tha, kush është kërkesa? Tha që edhe Omeri dvaroset me dy shokët që sunda kur dhe mbajtën Islamin me dinjitet.
ajo u shkri në vaj, tha po do ta lejoj. Kur i erdhi koha qasti me dhon shpirt, tha, prap, unë tani tha po vdes. Kur të vdes, do kaloni ke shpia a ishes ku është pejgamberi i varos, dhe do i thoni tani Omeri ka vdek dhe ti s'ke asiloj përgjësie. Pra nuk ke mos është i gjallë ka vdek, në qofë se e lejon, thot në varos një atym, në qofë se jom, qonin varezat e muslimanë. Edhe tha la ilaha illallah, edhe i dha shpirtin madhi zë, dhe ishja pranoj, dhe sot kur shkojnë njerëzit Medinë e vizitojnë varin e profetit që japin selam, thënë selamu alaikum ja Resulallah, paqja e Zotit qofshin mbi ty edhe salavate për pejgamberin, japin selam për Bubekrin për Omerin. Pra këto ishin kalibri lart që këto se kishin problem me vdek. Pra profeti e kishte dëshirë me ikë i madhi Zot, Omeri se kishte problem fare me vdek. Dhe Omer ibn Abdul Aziz i fundit kjo, i erdi koha me vdek, i tha bashkëshortes dhe njerëzve, dilni pak jashtë. I njëri gjigant i besimit islam dhe dolën ato, edhe thot bashkëshorteve të vendosa dëgjimin ke dera, se nuk na la brenda, ishte vetëm. Dhe tha e dëgjova duke thonë, merhaba, bihadhi hil u gju, mirë se erdhe të ftyrat shëndrishme, ju nuk jeni ftyrat e njerëzve. Mirë se erdhe ta merë një shpirtin tim. Në i rast tjetër, tregohet që ka thonë, ka fillu të shofi shpirtat e pejgamberëve. Mirë se erdhe jam Nuh. Mirë se erdhe jam Khalilullah për Ibrahimin a.s. Mirë se të shikoj ja Khalilullah, ja Kelimullah, tha për muzën o ty që të voli Allahu. Dhe më fund fare ka thonë, o zëtria im o pejgamber a.s. Dhe thot tha, la ilaha illallah. Dhe pasaj qëtësi, kemi hyrë thot dhe e pamë që kështë dhonë shpirt. Por kjo është 1%. 99.9% hymë ne, që nuk duham të vdesim, po në fakt do vdesim. E inshallah zoti, paqe dhe kujdesin e tina e dhonë, kur t'japim shpirt dhe kur dalim për para Allahut, amin e rabbel alemin. Gjithë njëri nga ne nga mirësit e veta. Dy gjëra mos i haro kur gjithë jetës. Ti thush Zotit faleminderit, Zot që mi dhe. Një. E dyta, Zoti im mos mi merr ato. Shumë interesante që shumica njerëzve kujtohen me lut Zotit të dytën kur i kanë hik mirësit. Profeti lutej dhe thoshte gjithmonë, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik. Zot, të kërkoj mbrojtje ke ti, të më marrësh mirat që mi ke dhuruar. E para falenderojmë për të mirat dhe e dyta i themi Zotit mos haro kur këtë, se ai ka ndorë gjithçka. Ai ti ka dhënë, ai ti merr. Ai ti sjell në ekzistencë, ai e bën inekzistente çfarë dëshironi, qofshim fal pushtetit të madh absolut që ka ai. Kështu që mos haro kur falënderimet për të mirat, po edhe ti thuash Zotit miru i madh i Zot të mira që ti më ke dhënë. Ramazani ka thënë sundusi suprem në Kur'anin famlart në ajetet që rrjedhin mjalt. Ja ju e ledhina amenu kutiba alejkum usiamu kema kutiba ala ledhina mën kablikum. Tha hu që keni besu, ju është bërë obligim Ramazani, ta agjeroni atë, ju është bërë obligim rritet edhe adhurimet e mdhaje që kanë të. Nuk është filesa tek ju, ka thonë, si musliman, gjithmonë musliman edhe për para besimtarët kanë agjeru. Ja u kam bërë, thot, obligim atyre për para, ja u bërë edhe juve obligim me një qëllim të vetëm, që t'jeni njerëz të përkushtuar, të dalluar dhe devotshëm rrugën time. Që do thot, vla dhe motër të begatoft i madhi Zot, muaj Ramazanit është muaj i takimit, muaj i afrimit, muaj i dashurimit me Zotin e gjithësisë. Do me thonë, e thonë më shqip, më hapur, më thjesht. Kulmi i ibadetit, kulmi i adhurimit, kulmi i dashuris, kulmi i përkushtimit, arrihet në Ramazan. Tani, një sekret i madh islam. Zoti kur e krijon njeriu e don. I ka vetëm, ne jemi ta ti, i qofshim fal, ai na ka kriju neve. Dhe Zoti e don njeriu derisa ai nuk bën veprime që ai të hidhrohet me ta. Kurani ka thonë një gjë të bukur. Ja ju alladhina amanu ma yartadda minkum an dini,
Tha o ju që keni besuar, doni me u largu nga feja? Vazhdoni. Zoti është gjithmonë vetëm me një grup. Ju hibbu hum o ju hibbune. Tha i donë shumë ato, ato e donë shumë Zotin e gjithësisë. Që të thotë, thënë dietarët e islamit, ka thonë ju hibbu hum, a i donë ato, para se me thonë ato e duan ato. Po normal, pra sa jo Zoti jonë. A i nga ka kryu. E donë më përpara babaj dhe nëna fëmin, apo fëmija më përpara nëna dhe babajnë. Zoti madhë ka dashë që nga ka kryu. Nga ka sjellë në kryim edhe nga donë. Pra ndaj ka thonë, i donë a i ato, edhe ato e duan ato. Problemi nuk është mogë e Zoti, i gjithësis, i qofshin falat, i problemi është ke njerëzit që se dunë Zotin e tyre. Sa i ka kryu, është i mëshirës i madhë. Sa i ka kryu, i donë njerëzit e vetë. Njerëzit me veprimet që bojnë, hynë hidhërimin ati, o me jehlil alejhi ghadabi fekat hëwa, tha kusha cilin arit hidhërimim, e shkatroj atë. Shive, hidhërimin edhe dashurin, grupi thot që i dua shumë, kush det nga feja të afrohet, kush det nga feja të largohet, ka thonë, por unë jam gjithmonë me ato që i dua shumë dhe mduan mu ato. Shkoj njëri ke profetin Muhammed a.s. Tha kur do bëhet kiameti, kur bëhet shkatrimi universal. I tha profeti a.s. Madha a det të leha. Tha me që përkërkon kohën, minutin, sekondin, kur do ndodhja jo. A je i pregatit për atë dit. Se ndodh kiameti, ndodh dita gjykimit. Çfarë ke vepruar për atë ditë madhe, pare se të marrësh vesh kohën dhe sekondin. U mendu. Përja, tha i dërgumi Zotit, jam falë. Si jam falë? Kam agjëru? Si kam agjëru? Kam dhënë zeqat, por nuk mund të them se jam i pari në të punë. O lakin një uhibullahe wa rasule, po tha zemra po mplas, nga dashuria që kam për të madhin Zot edhe profetin e ti për ty. Profeti u knaj shumë, se filimi dhe mbarimi, la dhe motër të begatov të i madhin Zot, filimi dhe mbarimi islamit, filon me dashuri, mbyllet me dashuri. Zoti nuk besohet ishte për imponim, na kështë kriju neve me ne gjithë jetën seshë dhe Zoti e donë adhurimin, ibadetin, Ramazanin, çdo gjë me dashuri. A i donë të bëjmë duke e ndjerë në Zotin tonë të dashur, duke e dashuruatë, duke qenë avërti, duke e kuptu se sa i mirë është a i, vetëm kështu është besimi vërtet. Profeti a.s. ka pas thonë lutjet e ti, më bëni madhi Zot të dua më shumë se sa u i ftotë për të pirë në mesin e ditës, në djelin e nxehtë, në shkretirën e pafund. Tani imagjinoje në shkretirën e pafund, djeli përvolon, ti sket mbrohesh, të merre hetje madhe dhe të vjen i gotë ujë e pastër dhe e freskët. Çfarë hetje ka njeriu? Çfarë dëshire ka njeriu ta pijë atë ujë? Tha më jep dashuri dhe dëshirë për madhështinë tënde më të madhe se sa kjo. Kush? Njerëzit. Sepse tani neve flasim nivellet ndryshme. Dikush e ka kuptu Zotin më shumë, dikush akoma pyet pse agjironi. Për cilin Zot? Sikur njerëzit nuk e njohin Zotin, sikur njerëzit nuk po din kush është Zoti, dhe pyesin kush është ai, dhe ne i themi thuaj ai është një. Për të kanë nevojë të gjitha, ai s'ka nevojë për kënd. As nuk ka lindur kë, as nuk është i lindur, dhe atij askush nuk është i barabartë. Njerëzit pyesin prapë si të hutuar kush është Zoti. Thua e është i pari dhe i fundit, pa fillim e pa mbarim, dhe i është i gjithdijshëm për çdo krijim. Njerëzit pyesin kush është ai, sikur Zoti nuk është prezantuar, sikur s'ka Kur'an dhe sikur s'ka univers. Thuaj Zot, ai është një dhe një i vetëm. Ai është krijuesi i madh i qiellit dhe i tokës, të cili nuk e ka plonë asetja as gjumi. Ai është i cili fuqia dhe pushteti i takon atij, asnjë nuk mund të ndërmjetësoj tek ai posa me lejen e tij. Ai e din të tashme dhe të ardhmen dhe njerëzia din ai sa dëshiron vetëm ai. Madhështia e tij është shumë e madhe, kursia e tij ka përfshirë qiellin dhe tokën, ai është i lartë, ai është i madhi, ai është i jashtëzakonshëm. Njerëzit pyesin sikur s'dinë, thoj Zoti është një dhe një vetëm, mëshirusi, mëshirbërësi, atij i takon deri dhe lavdia. Njerëzit pyesin për Zotin sikur Zoti është në Kur'an i famlar, Zoti është ai që krijoi qiellin dhe tokën me miliarda argumente në univers, vetëm atë dëshmojnë. O njerëzit pyesin si të hutuar. Dhe ne i themi për të kuptuar Zotin janë dy rrugë, universi, krijimet madhështore që ka bërë i madhi Zot edhe Kurani famlart. Tre gjëra janë të mëdhaja ke Zoti. E para, vëlla dhe motër, begatoft i madhi Zot ta njohësh atë nëpërmjet krijimeve të tij dhe nëpërmjet fesë islame.
E dyta nga gjërat që janë klasifikuar me tekste të qarta është ta dëgjosh kur ai flet njeriu. Ai subhanallahu al-azim për nga madhështia. Kishim pas mundësi sekond me dëgju, me të folë Zoti gjithësisë, trupi ndjen gjërat jashtëzakonshme, të paimagjinueshme. I vetmi njeri, a e ka dëgju kush? Jo, përveç njërit. O kellem Allahu Musa teklima. Tha Musa i a.s. i vetmi që ka folë drejt për drejt me të madhin Zoti qofshin falë. Hel atake hadithu Musa idhna adahu rabbuhu bilwadil muqaddesi tua. Tha të erdi informacioni për historinë e Musa asë kër i foli Zotin në luginën e bekuar tua. Kër i shpalli pejgamber lëkun. Në disa raste i ka foli madhi Zotin subhanallah al-adhim për nga knajsia subhanallah al-adhim shfar mundodhin që njën tënë dhe në organizmin tënë kër dëgjon sundusin e madhë duke të foli. Thot sundjusi suprem në Kur'ani famlar të olemma gja e Musa limi kati na o kelle me hu rabbu. Tha erdi Musa në takimin me mua, thot Kur'ani sura Araf dhe unë i fola ati. Kur foli për t'i dhënë të uratin, Musa i a.s. u dashuru totalisht gjdo qeliz, gjdo qënje brënda, gjdo elementi qënjes ti brënda, zemra, shpirti, truri, gjaku që qarkullon, organet, qelizat, neuronet e trurit, çdo element, çdo pik, çdo atom i qenies ti, u dashuru, u elektrizu në çast kur foli me sundjusin suprem. Mbasi do të ndante nga takimi, i bëri i kërkesë madhe, tha Rabbi arini anzur ilejk. Tha Zoti im i dashur. Foli tha Allahu mëndhshëm. Tha të dëgjova dhe u kënaqa. Të dëgjova dhe u dashurova. Pash madhështin të ndë, mbas të i dëgjimi mos mle pat pa. Me e pa drejt për drejt. Jo më, si ne sot që shofi miliarde argumente në univers, apo hapim shletojmë librat e shenjë. Jo, jo, me të pa drejt për drejt. Mos mle më, se kur dëgjova, jeta mu venit, më qofë së shoh. Nga dashuria, i bëri i kërkes të egzagjerua për qastin. Tha, lëntërani, tha Musa, është kërkes e madhe, ti nuk më shikon dhëtë mua. Në fakt, ja tani është djeli, një minut, ngreje kokën dhe shikoje, nuk e shikon dhe të një minut, që është një nga yjet mesatare, të pa imaginushme, të pa vleshme ke i madhi Zot, ti se shikon dhe të një minut, një krijes të dobet, kryusit malë suprem gjithësis, tha Musa, lëntërani, tha pash madhëshin të ndë, du të shikoj, prap, tha u Musa, kush më shikon në qasë vdes, kështu i tha i madhi Zot, e Musa i tha fjalën e madhe që e përmendim në kethiri, komentuesit e mëdhej të Kuranit, tha i madhi Zot të të shikoj dhe të vdes, është më e mirë se sa të jetoj mos shikoj. Drejt, Zoti edhe Musa i madh. Tha o Musa nuk më shikon dot, se i gjalli që më shikon në këtë botë, vdes. Tha s'ka problem i madhi Zot, të qofsha fal, më mirë të të shikoj edhe të vdes, se sa të jetoj mos shikoj madhëshim tënde, bukurin tënde, lartësin tënde, nurin tënde, dritën tënde. Mshira e pakufishme e tij i dha një leksion Musas. O lakin undhur ila al-jabal. Tha shikoj atëre malin e madh që ke. Nëse arrin ai prezencën time, ta mbaj, ti do të shikosh mua. Falemma tajalla rabbuhu lil-jabal ja'ala udhetka. Thot kur Zoti u prezantoi malin, u kthi në pluhur në qas. Wa kharra Musa sa'iqa. Dhe ra Musa pothuajse i vdekur në tokë. Përveç se dëshi madhi Zot me vazhdu profecinë se do kishte vdek totalisht. O kërë Musa, kërë është Allah u madhënushëm i qofshin falë, këte besojmë ne. E dëshira pa fund, gjithë me e pa, po jo. Zdë gjënë kone vetë. Felem ma e faqë, thotë Kurani, sura Araf. Kër u zgjua pas të i thotë nga kjo, tha subhanek, i lartësum të qofshin falë. Sa i madhë qeke, sa i patmeta qeke i madhë i Zotë, më falë që të kërkova atë që të kërkova, jam i pari që besoj, patundshëm që tinë këtë botë, nuk shikoj është dotë, për nga madhështia, për nga lartësia, për nga gjukaci suprem, për nga Zotë i jo një dashu, për nga i që i thotë, ti shka e bëhu, ajo bëhu në qasë, kjo së ndusi suprem, a i që i e pjetë, a i që ka ndorë jetën, a i që i thotë kush duhet vdes, dhe a i që thotë kush vdish, dhe a i që thotë kush dhe njallet, dhe a i që thotë kush dhe linë, dhe a i që e pasuron atë që donë, dhe e varfron atë që donë, i e pëndera ti që donë, dhe e poshtron atë që donë, i lartëson atë që donë, dhe i përull atë që nuk i donë, a i që ka ndorë menajimin suprem të këti universi, a i cili zbiti Kur'anin, të uratin, unë gjithin e zëburin, a i që dërgoj Ademin, Nuhun, Ibrahimin, Musan, Isan dhe pejgamberin e madhë Muhammed Mustafan,
Ky është Zoti gjithësisë, si ne besojmë, Ramazan dhe jashtë Ramazanit, mundohemi të ndjejmë atë potencialisht, fuqimisht, fuqishëm Ramazan, sepse është ajka e madhe e ndjeshmërisë besimit. Në qovë se në 11 muj ka devijancë, në Ramazan vehet përqëndrimi total, në qovë se ndjejmë në një muj, është muj Ramazanit, maksimalja që beson, maksimalja që dashurohet i muslimanë dhe i muslimanë, me Zotin Suprem që kryoi universin, është muj në madhnushëm të Ramazanit. Dhe Musa u bind që nuk e shikon dot. Neve as nuk dëgjojmë dot. Por mjaftojnë miliarda e miliarda argumente që i krijoi Muadhi Zot. Në xhenet ka thonë një profeti, jo një herë, por disa herë, po një herë që po përmendim ne. Tha është shokët e mi, i foli kështu për të Muadhin Zot. Thonë kur fliste ai, kush mund të fliste tjetër kur folte ai? Kur folte Muhamedi alayhiselam tu shpjegoi Islam. Të shpjegu madhështinë e Sundusit Suprem, thot shokët e vetë, boheshin si kur ishin shtyllat, vinte në i zokë që ndronë të mbito. Nga krajësia u shtanë këshin duke dëgju, nga Kurani famlartë, e duke dëgju shpjegim të gjigandit madhë profecisë Muhammed A.S. përsa i përket Sundusit që ta innekum, se të raun e rabbekum, tha o vlezin e mi, do të shikonit madhin sot në gjenet, si që shikoni hënën kur nuk ka re. Dhe ajo është e plot. Pra pastor, qartë, kur nuk are, ajo duket e bukur e këndshme madhështore. Tha në xhenet do ta shikoni kështu Zotin e juaj. Si do e shikojmë vëllezër motrat nderuara? Profeti alayhis salam lutej dhe thoshte: "Dëgjoje këtë lutje." Thoshte: "Zot, me fuqinë tënde të madhe dhe me dijen tënde të pakufishme, më le të jetoj kur jeta është e mirë për mua, më sill dekën kur ajo është e mirë. Më boni madhi Zot të të kem friktin dukjen dhe fshetësi, dhe më bëtë matur kër jam i pasur dhe kër jam i varfër, dhe më bon të mbaj nivelin mesatar kër jam i knajgjur dhe i hidhruar. I madhi Zot më bon të knajgjë me çdo gjë që më përcakton, dhe mbas vdekjes më bon një jetë të këndshme, më jep knajsi që nuk shteron kur dhe lumturi që bëhet e përjetshme. Es e luke ledhët të nadhëri ila u e gjikë el kerim." Pasta e ngrete, ngrete, ngrete nivelin e lutjes dhe thoshte: "Es e luke ledhët të nadhira ila vajtë që kelë kerim." Tha Zoti im, mos ma ishë mua, mos ma bo këtë gjë ka ishtë të rëndë që nuk e duroj dot, mos ma japësh knajsin e pamjës të në gjenet dhe knajsin dhe lezetin e madhë që ka ajo. Ta kem këte pas prova dhe pa mundime dhe të mjapësh malë për takimin me ty, më zbukuroj madhi Zot me bukurit e Islamit dhe më bën mua thirës në fenë tënde dhe të ullzohen për i meje dhe unë t'jemi ullzuar. Gjithmonë u lutë thoshe më mundëso të ndjej knajsinë e madhe të shikimit madhështisë tënde. Kështu ka pasur gjithmonë Muhamedi a.s. Pse? Doni madhi Zot neve na çon xhenet. Inshallah o Zot. Ja në Ramazan po i lutemi. Zot na bën gjithve dhe familjet tona nga banorët e xhenetit. Hynë njerëzit në xhenet, elhamdulillah. Fë subhanallah al-adhim për nga madhështia, për nga bukuria, për nga pasuria, për nga pronat, për nga gjëra që i dhuron i madhi Zot sin këtë botë, për të përsosur edhe të shumta. Dhe kur janë në atë qetësinë e tyre, në këngëzimin e tyre, në mirësinë e tyre, një zë thret të dëgjon gjithë banorët e xhenetit. Inna Allahe te bareke ve te ala yastazirukum. Tha sot ka i gjë të veçantë për ju. Në fushën e fjah, është i fushë shumë e madhe në xhenet, ashtu që e fjah ka përmend profeti alayhis salam. Tha Zoti ju pret në takim. Elhamdulillah, për nga mirësia, së bukurohen gjenetlit meshkuja po femër ato që ja ka bërë risk i madhi si Zot me y, për takimin e madh me sundusi e gjithësis, për qastin ka që ju tha, në filan vend i madhi Zot dënë me ju taku. Dhe së bukurohen edhe shkojnë në të vend, dhe kur shkojnë aty i madhi Zot kështë dhe në urdhër që aty ishin gjithë fronet e mretërve të gjenetit, kush hynë gjenet është mret i madhë, kush hynë gjenet është mretëreshe madhe. Për nga madhështia, për nga vlera, për nga pushteti, që Zoti ka dhënë dhe nga përjetësia, mbreti dhe mbretëresha është zero. Shkojnë dhe ja kështë vendosë, thotë profeti alayhis salam, ja vendosë i madhi Zotë shtretërit e mdhej, fronet e mdha janë gjenet gjithë se cili me emrin e vetë. Edhe doni madhi Zotë ulen aty. Ulen edhe një zë thret dhe i thotë, ja ehlel gjenet, o ju që keni ju në gjenet, ju ka begatu i madhi Zot me mirësit e gjenetit, me begatit e pavundme, ju ka dhuru juve përjetësin i përjetëshme. Sot është dit, sot që keni takim me të madhi Zot, është dit që juve se keni i den, sa do shkojnë mirësit.
Sot, s'ka llogari mirësie. Sot, shëndjusi që i thot diçka e bëu, ajo bëhet, tha lutuni. Çfarë doni ju ka sot? Tani, subhanallah, në xhenet edhe s'ke ça lutesh, i ka gjitha. Dhe ato me drejt i thojnë, çfarë ti lutemi ne të madhi, zot më shumë, fytyrat na i zbardhi, xhenetet na i dhuroj, me mirësit e madhe na i mbushi, nga zjarri i xhenemit na shpëtoj, gradat më xhenet na i shton, xhenetin gjithmonë në zbukuron, çfarë të kërkojmë tjetër? Edhe kur e mbyllën fjalën e tyre dhe u stabilizuan mirë në ato ndjenjet e tyre, fa subhanallahu al-azim, një nur, një dritë e madhe mbulon xhenetin. Dritë e madhe, nur i madh që si Stefana hyn në xhenet, dhe kur i ngren kokat e tyre, shëndosi suprem i këtij universi vjen për taku xhenetit. Ngren kokat lart, fa subhanallahu al-azim, për nga madhështia, nuri, drita e paparë ndonjëherë as në xhenet. Dëgjojnë edhe si dash, dëgjimi dhe shikimi janë dy gjërat më të mëdha që kanë bënë me sundusin. E dëgjojnë gjëja parë që thotë ja ehlel xhenne, assalamu alaikum. Thoin, o ju, i thot Zoti i gjithësisë dhe i thot banorëve, inshallah neve. O Zot, dhe i thot, assalamu alaikum, paqja ime qoftë me ju. Një zëri gjithë i thojnë Allahumma ente selam. Gjithë i thojnë, Zoti ti e paqja, qofshin fal, nga ty vjen paqja, ti je Zoti i madhështisë dhe i lartësisë madhe. Tha, ha, dha jo mul me zirë, fesëluni. Tha, s'ka problem, sot është dita që shtohet mirësit, lutën i shfardoni. I thojnë, i madhi Zot të qofshin falë, të lutëm i të kesh i knaqme ne, edhe ne jemi shumë të knaqme ti. I kthehet Zot i gjithësisë dhe i thotë, o, banor të gjenetit, ju lajmëroj juve, ju sjaroj juve, se sot jam shumë i knaqme ju, nuk do hidrohem më kur. Kërkoni, i thotë Zot i gjithësisë prap një atyre në gjenet, kërkoni, se unë sot du t'ju japë. Dhe bisedojnë edhe binë dakord për i gjë. I madhi Zot të qofshin falë, ta dhurum dynja, mbajtëm Ramazan, falëm namaz, dham zeqat, shkuam naq, respektum prinder, e nderum familje, respektum shok, e nderum fqin, nuk mashtrum, nuk intrigum, nuk përgojum dhe nuk bëm thashe them. Lexum dhe studium dhe të ndershëm ishim. Të donim ty shumë edhe dhe unë ku jetonim. Bashkunum në të mira dhe në të mbara, kur në mëkatën armisi, në islamin e madh jetum me mirësi. Të deshëm shumë dhe shumë të këty shpresonim frikë briteje gjithmonë kishim. I madhi Zot të ndjem pa fundë. Çdo gjë që na dhurove që njëson ishte prej teje. Me ty jetuam edhe me fjalën tënde vdiqem. Po bim dakord i madhi Zot mbasi u kënaqem shumë me dëgjimin e fjalës tënde, na mundso ta shikojmë madhështinë tënde. E thot profeti alayhi salam, e heq Zoti i gjithësisë perden e tij që mbulohet, el hujub apo perden e tij, kur e hap i madhi Zot fa subhanallahu alazim për në xhenet çfarë ndodh. Ka dhënë profeti alayhis salam, "Laula an Allah qada an la yahtariku la ihtaraku." Tha, kur e zbulon pamjen e tij i madh i Zot në xhenet mos kishte caktuar me u djeg xhenetli do ishin djeg në çast, për nga nuri, për nga drita, për nga madhështia që është i madh i Zoti, qofshin fal. E ka kriju vet xhenetliu dhe vendin xhenet që kur shikohet madhështia e tij mos diçet dhe të bëhet lur çdo gjë. Profeti Muhammed alayhis salam ka thënë sikur Zoti i gjithësisë në këtë çast, ta heqi perden që ai e mbulon qenjen e tij. Çdo gjë ku arrit shikimi i tij digjet në çast nga bukuria, nuri dhe drita e madhe që përfaqëson ai. Dhe e shikojnë njerëzit Zotin e tyre në xhenet. E shikojnë dhe kënaqen shumë sa për çastin që shikojnë Zotin xheneti bëhet i pavlerë. Kur i madhi Zot në këto çaste mbasi njerëzit kënaqen me gjithë secilin nga xhenetlit, efton vetë ai Zoti gjithësisë dhe ai. Gjatë bisedës ka thënë profeti alayhis salam, gjithë se cilin kur po bisedon i thot, o njëri ju im, o rubim, po të qofë shafali, thot, atë kujtojt dita kur në dynja në këtë qas, në këtë orë, në këtë sekund, ke bërë më katë ndaj me. E njëri ju lëkok, po Zoti im, ignorant kam qenë. Atë kujtojt dhe kjo gjinaf në këtë kohë që e ke bërë, dhe mua nuk më kujtove.
Thot, po i madhi Zot, me turp e kujtoj. A të kujtojt kjo, a të kujtojt kjo, dhe i kujton disa nga gjinafve që i ka bërë në këtë botë. Dhe njeri u të i thot, kur ja përmënd disa me turp madhë, thot i madhi Zot, a do më falësh. Gjithmon falë e i lore në Ramazan është më shumë. Ta, i thot njeri u nga turpi. Ta, i madhi Zot, do më falësh mua. Ta, o robi im, o njeri u im, falja ime që ta kam bërë më përparat ka prunë gjenet. Pra të kam falë, po të falë dhe je i falë përgjithsisht edhe gjithmonë. Pra shuan totalisht gjinafet dhe elhamdulillahi rabbil alemin njerëzit jetojnë me të madhin Zot, jetojnë gjenet përgjithsisht si jeta kësaj bote po me parametrat përsosme dhe me, si jeta kësaj bote po jo me trupin që vdes, po me trupin që e ka kryu Zoti ligjet atje që tjetoj i përgjithsisht. Inshallah Zoti na bën prej tyre, amin, ja rabbil alemin. أقول ما تستمعون يؤنوا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين ألا إن أحسن الكلام يبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام فلندرويم شوم زوتين تون تي داشور سيكور موس نا كشو دزور اي ولزر ده موترا ندروار ان اسلام دو كشيم قين ته همبر ن مكاته اده ن ابشت نزيتسه رمضان د بغات اي مادي زوت ناي فال جيدا جنافت ولزر موترا ندروار Ramazani është për t'u falë gjinafet, pos na u falen Ramazan, nuk na falen, mo Zoti na falë gjithë gjinafet. Na falë neve, familje tona dhe gjithë imetin e Muhammedit a.s. I madhi Zot fali, më shiroj, begatoj, lartsoj dhe fisnikëroj babalaret edhe nëna tona. A i cili ka ndruaj jetë nga tafërmi toni, i madhi Zot ndryqoj a shpirtin atje ku e ka. Në qofë së është në dënimi, i madhi Zot ktheja dënimin lumturi. Në qofë së është në lumëturi, shtoja lumëturi, mbi lumëturi i madhi, Zot nga rahmeti dhe falja jote. Së ndios i madhi gjithësis, fali, më shiroj, begatoj, lartësoj, arsimoj dhe bëjt moral që më trinë dhe treja tona. Së ndios i madhi gjithësis, fali dhe më shiroj, begatoj, fmije tanë dhe rruj nga qdoj keqe. Së ndios i madhi suprem, me shpirt lutim i sinemi, dobet në ato qasë dhe gurt vdesim, themi vjallën, la, ilah, ilallah dhe ti tjesh i knajsh me ne në atë kohë. I madhi, Zot na jep gjennetet e firdeuzin, arruj nga zjarë i të mërshëm i gjehenemit. Zot, në qofë se i në gjennet, në mundëso të shikojnë bukurin, lartësin dhe madhështin tënde. Ti e më i bukri, ti e më i larti, ti e më i miri, ti e më fisniku. Kush është me shëndet, Zot, jas gjas shëndetin dërin fund. Kush është i smur, Zot, i gjithësi se shërof sa më shpejt. Amin, ja rabbel alemin, amin, amin, amin. Ibad Allah, in Allah jem rubil adli, wal ihsani, wal jitai, dhil kurba. Wa jenhani, fasha, jel munkri, jel bedi, idhukum, lalekum, të dhekerun, o qimi salat.